Përshëndetje dhe më mbrëma, shikues të ABC News, nisëm edhe sot jemi në transmetim, naturisht me një ndryshim që nisë nga dita e sotme. Një ndryshim për mirë, për ne. Një ndryshim për mirë. Thjesht në aspektin e një 30 minutës në distancë, në avancë, që nga sot e në vijime, dheri në fund do t'jemi në orën 22:30, gjdo të hënë dhe të ejnëte, për trajtuar tema, naturisht, për trajtuar kampionatin, futbolin, kombëtarën, problematikat, gjithçka referohet sportit tonë, pressing, pra jo më në orën 22, po në orën 22:30 nga sot e në vijim. Mbrëma? Mbrëma, Gerti, po e blinduar mirë. Sot ulje e temperaturave ka reflektuar edhe në pamjen tonë. Do të thoja që ne, si që kam thënë dhe në fillim, do flasim gjithçka që është brenda fushës, po këtë periudhë jemi më shumë jashtë fushës, se sa brenda fushës. Jashtë fushës në aspektin për sa kohë futbolli do t'i rikthehet fushës, por gjithmonë prapa vije ka dhe mbart problematik, por edhe tema që i përkasin si para përgatitjeve të skuadrave, por është dhe janari i marketingut të madh, menaxherëve dhe lojtarëve. Ato mundësi që janë, po do të ndalemi edhe tek një debat i lindur së fundmi për sa i përket një ndeshje që zhvillohet nesër dhe ku në një farë mënyre janë anashkaluar në një mënyrë të shëmtuar nga ana e sindikatës futbollistëve, emrat të mëdhenj të futbollit që nuk janë thritur për këtë. Megjithatë, prezantojmë të ftuarit Salvador Kaça, ish antar i komitetit ekzekutiv, ish futbollist i ekipit kombëtar. Mbrëma. Gjerdi, mbrëma dhe urim për studion e re. Faleminderit. Faleminderit Salvador. Vetëm për studion e re? Për gjithë ambientin. Për gjithë ambientin. Dhe shpresoj gjithmonë që të mos tike shumë burdozat e një replikanti number one, Me ty çdo herë bën. E sigur të këta. Mirë, do të shofim. Artan Shyti, profesor, doktor. Artan Shyti, drejtori i përgjithshëm te klubi futbollit të Uta dhe prorektor te Marin Barleti. Mirëmbrëma Shyti. Do të flasim me zotin Shyti dhe për çështjen e Durrësit, edhe për çështjen tona, po do të ndalemi të marrim minutazhin e durë edhe për le të themi konfliktin Komitetin Olimpik për hirë të vërtetës. Unë desha një pjesë të transmetimit sotëm ta realizoj edhe një përballje mes për Komitetin Olimpik mes të dy palëve. Kam quar e stërquar gjatë gjithë kohës e gjatë gjithë ditës ftesa nga pjesa që akuzohet nga presidenti Bezhani dhe nuk ka pranuar askush të vijë në studio këtu përballë jo thjesht zotit Shyti, ndoshta edhe përballë zotit Bezhani, ndoshta edhe përballë një pjesë tjetër për të patur dhe për të mos e bërë monolog dhe për të patur një shkëmbim idesh dhe opinionesh. Nuk kam marrë një përgjigje pozitive. Kjo nuk do të thotë që unë duhet mbaj peng transmetimin dhe duhet mos trajtoj një problem të tillë. Ja, dhe së rëndësishme që unë nuk jam palë me njëri, kushdo që ishte përballë, ishte, si më thënë, pjesë e diskutimit, jo e palës pro apo kundra, sepse këtu nuk bëhet fjalë për pro apo kundra. Po, okej. Okay. Mirë, Elton Marini, menaxher futbolli, menaxher i cili ka bërë edhe, le të themi, lëvizjet gjatë gjithë historisë interesante dhe me lojtarë cilët kanë rritur kurbën e tyre të performancës. Mirëmbrëma Marini. Faleminderit për prezencën në studio. Dritan Stoka, ish futbollist, faleminderit, milanist i tërbuar dhe tifoz i Partizanit pafundsisht. Më shumë i Lerdës apo i Skënder Gegës? I Partizanit. Më shumë i Partizanit. Prap desha një përgjigje tjetër. Edhe rikthehet miku im Bujar Pregja, specialist gjykimi, do ta quaj kështu. Nuk dua ta fus në paranalet e detyrave që kanë Federatën e Futbollit. Mirëmbrëma Bujar. Faleminderit për prezencën në studio. Nesër pra ka një ndeshje që luhet në Air Albania Stadium. Atëre, konflikti është shumë i madh, debati është shumë i madh. Salvador, juve nuk jeni, ne keni ndjekur gjatë gjithë kësaj kohe, jashtë Rudi Vata, jashtë Bledar Kola, jashtë Altin Haxhi, jashtë edhe lojtarë të tjerë. Si e keni lexuar gjithë historinë? Jo, kam një pyetje për ju, Vladimir. Po, pse s'jam unë? Pse si e ti nuk e di? Se organizoj unë. Ju e dini shumë mirë. Nuk e organizoj unë. Shiko. Ta fillojmë mirë, ne jemi në një situatë që është vit i ri dhe kemi kaluar një tërmet shumë të dhimbshëm dhe të vështirë. Po. Dhe vetëm ndeshje që edhe çdo aktivitet që bën në favor dhe në mbështetjet e këtyre njerëzve me nevojë është pozitive. Duhet ta përshëndesim, duhet ta mbështesim si koncept dhe si aktivitet. Pastaj këtu është zhvilluar një ndeshje futbollit, është thënë dhe është dëgjuar, kam dëgjuar sa kam dëgjuar në media që janë ftuar yjet e kombëtarëve shqiptare. Po. Dhe disa yjet e tre ekipeve ose të tre kombëtarëve po themi që kemi komshi gjithon Greqis, Turqis dhe Italis. Po. Dhe më shtoj pyetjen e parë që cili nga yjet e këtyre tre kombëtarëve vjen nesër, me sa dion,
nuk vjen asnjë që mund të krahasohet me Rudi Vatën, nuk vjen asnjë që mund të krahasohet me Sol Kushtin, nuk vjen asnjë që mund të krahasohet me Sulejman Demollarin. Pra, po ka pas një kriter që kanë qenë kombëtarët e viteve 2000, nuk do të ndërpres tani, se po e bëm kështu si le të bëjmë pak debat edhe me personazhet studio. Po ti thënë mua që është fusha ime, kush i ka vendosur kriteret? Sindikat, organizator, sindikata e futbollit. Kush e bën të ndeshje? Zhvillon sindikata bashkë me federatën, sepse lekët i paguën federata shqiptare e futbollit. Unë nuk kam informacion që është e tillë situata. Në fakt, unë mendoj këtë gjë që ti shef sa bileta janë shitur. Drejta është janë vetëm 2400 bileta. Ta përfundoj, lutem. Mos them pastaj që kanë filluar që antar federatës do blerë bileta. Gerdi, po, ne kemi zakon. Ja, sa bileta janë shitur tashti. Ne kemi zakon të bëjmë ndeshje mlefit, ndeshje të dënojon tan shytin ose Ger Çarçanin dhe të thrasë shumë të mita. Tu është një turp. Në radhë parë, turpë fillon që ke trajneri kontarës. Ne kemi trajneri të kontarës shumë të shquar, si që është Bikush Birqe, në Pëtun Bajko, ose Tafizi, e këj brezitet i ri që janë gjithë Vasil Bici që ka qenë trajneri. I dy mishit me Zhegën, bashkë me Zhegën, me sukseset tjerë zakonshme, dhe nuk kanë fëtuar, dhe që ka konë Shulku tjetë trenerë komtarës? Po, qatë punet të prishë Shulku të? Se s'ka lidhë me trenerë dhe kënë fare. Po, mima, e kështë një ftesë organizuar një sindikata. Shulku i herë është një 5.000 shkallë poshtë me si lojtarë, dhe unë që s'kam punë... Po, mima, nuk po diskutojmë po fiqenë një shkallëve, të lutëm. Të lutëm, Shulku nuk ka punë me të qenë trenerë komtarës, si nuk ka mund punë. A shumë kanë mendorët nuk kuptojnë që do të fjallë sindikat. Sindikat është oponent, a disë që është ka punë, Gerti, po të bëjnë një paralelizm, është si puna e ligës profesioniste. Ligën profesioniste e bëjnë president dhe ekipit të ligës superiore, që janë oponent të federatës. Apo jo? Këtu është bërë presidentës dhe vëzëpresidentës federatës, Zoti Lubohova. Kjo është tjetër, rrim ditjetër, rrim gjithë kohës për të. Kjo është një paljo federatë, kjo është një paljo president, i cili... Tani, mos kalujmë në për etiket, akuzën të lejoj, po pa fyërje, të lutëm. Një sekund, një minut, lutëm. Replikën dhe kritikën, po pa fyërje. Një sekund, po fyërje, gjithë. Tani, me palo, me stër palo... Kur ke qenë di pjesë federatës, ke qenë, edhe jërë, Zotë i Qoqani, ke qenë pjesë federatës ti, pa të thënë, po nuk të erdi i mirë, kur bëndesha misorën me veteran të Gjermanisë, komtarë Gjermanisë me Shqipërinë, që duen t'jen lojtarë që kanë lujtë kundër Gjermanisë, pra veteranëve të tanë. Dhe nuk u thirë Raon, nuk u thirë Fortuz, nuk u thirë Anikaci, nuk u thirë për të marë pjesë, nuk isha gjenë për të lujtur. Pra këtu është dëgjë me mlef dhe është dëgjë për një minut. Jo, nuk po të ndërpresë. Është në sensin e përjashtimit. Do të përjashtojmë, do të thrasim i grupë atje që janë gjithë lojtarë, ata nuk kanë fajtë që janë thritur kanë marë pjesë dhe janë shumë të nëruar dhe nuk kam asim bashkëlojtarën tim ose asim kolegët e mi nuk kam asgjë në lojtarët, por ata qenë dhe TV Turp, përse i po thëmë Shulku dhe e kam pas bashkëlojtarën po e kalonë në fyset njësa vita dhe herë dhe herë TV Turp ka marë një ftes që prajnë nuk kam marë ftes nuk kam marë ftes listën e ekipit komtare ka bërë Manduka të jetin shumë mirë unë nuk e di pra ju ja faturoni as sindikat nuk ka zë farë, të në gjitha talje. Dhe këto talje nuk i hasë, përso nuk kam artur për të talje njëri me mua. Po mira, a ke provë? Dhe nuk pranoj për tjetër. A ke provë për tjetër? Po, jo për tjetër dhe kotë. A ke provë? Nga sindikat është registruar në gjukatë, se mua nuk mërëzëton dhe registruar në gjukatë. Me regullë duhet tjetë registruar, ty të rezulton kë informacione e sua. A lidhe, jashtë të registruar se registruar sindikata? Jo, fletë për lishmëri. Se mos marë manën pozitive që i përorganizohet në njështë. Pse duhet ty më ne gjithmonë si... Bujar, kur se mori? Sepse... Kur se mori në pozitive, bujar, e disa futbolista nga viti 90. E fashon. Nga viti 90, dhe në vitin 2020, mund t'je lujt me ekipin komptar 200 futbolista. Po s'do grumullohet të 200 futbolista dhe dja. A ty menoj që grumullohet njerësit që janë më në formë më fizike. Është roli kapitenit. Kështë roli kapitenit tu? Është përdosur roli i kapitenit. Unë nuk për një emrëve, për farë. Për se shemë është roli kapitenit, në emrë. Roli kapitenit. Po pëse e shtremënën diskutime? Unë thash, kjo është një njështë shumë e mirë, është shumë pozitive. Kushtë se tha, ma thuj. Po pëse për kontestohet ka që forë, do më thënë kjo, në që se është ishtë që shtje bëmirësia. Po njësët vetë do këmullonë, po këmullonë, po njësët vetë do këmullonë. Po a do bësh një neshe, apo do bësh fesë, atë më shohë është me nëzjerë atje. Shohë për të bledhë lepë, nuk mund marrës të 80 vetë apo një neshe. Njësët vetë duhet, duhet duhet 80. Po, bë një pyetje. Ta shi të ato me noj, nuk e di asë ose ka një të farë. Me gjithë ke qare predikt
bler biletat të stadionit. Nuk jam bler. Nuk jam bler. Njerëzit do të presin biletat, më sigurisht do të presin. Po pse pra? Po pse? Të duke parë këto gjë thot Salvadori, që ka të drejtë, duke parë këto gjëna, ti rolin e kapitenit. Jo, mëse më shumë po i frynë njerëzit. Rudi Vatra se sa janë të vërteta. Është kapiteni. Ka qenë kapiteni për Rudi Vatra, zero zotri. Është Sokol Kushta, është legjendë futbolli shqiptar. Është Suleiman Demollaj, që është kapiteni përpara Sokol Kushtës. Ka një kriter viti për këtë, pra. Ose këtë na ka nxjerr, na ka nxjerr këtë në vit. Po një sekondë, një sekondë, një minutë. Ka një kriter viti e deklaruar nga organizatorët. Organizatorët kanë 10 herë që ta thënë. Ilir Shurka më nduket, por rëjë është turpi. Jo, lutem tani. Tani një sekondë. Para punës te aktivitete organizon sindikata. Kush? Është Aso është e regjistrume. Po qënë si kamërë, ato faktikisht, ajo sindikat po funksionon. Ato ju duhet përgjësu për atë iniciativë që... Po pëse nuk duhet përgjësu për iniciativën që merë kjo sindikat që era parë? Po funksionon e komanduar. Po të shumë nuk e di, mësë janë në prëndësit saj ku shka polisë, po më do mëndi ato njërë si dalin, që e deklarojnë dhe thonë, dhe publikojnë të aktivitet, do të thëmë që ato e... Po pëse duhet e fëtërim qdo gjohë? Po pëse duhet e fëtërim qdo gjohë federatës po burë? Federata, qërse është bashkunim, edhe është pjesë e kësaj, nuk është tirë e rrim fakaj. Ti s'ke tirë e rrim fakaj. Ke ti lojtarë me një ndekë kontarë. Po pëse me që ka problem se nuk që kanë grumullu 5 lojtarë? Po qarë është këmë? Po 5-10 me qërë, po janë i qimë vetë që kanë lujtë me kontarë nga vidit 90 dërë të shqime. Po mos të themi dhe edhe ato që kanë lujtë parë 90 dërë. Ka që të gjithë kapitenë. Po mos të kapitenë së madhe, së bujarë. Gjurë e kapitenë shumë, ju me dhe ti e mëriton me qërë. Nuk të kundështojmë, edhe ndjeme të që gjujt e ke kontribu për akur. Suleiman Demollaj është qujt nga kapitenit Dinamës Bukurejsh dhe kapitenit Komtar Shqipit. Po një minut, një minut. Po, absolutisht. Dhe pas ati, nuk është pritur Sokol Kushta. Po është shkujtë kapitenit tjetër, kapitenit që kapitenit imi Rudi Vata. Viti 2000, thotë. Po lërë me prallë, të prallë, orti, me gjerë të mërështi. Jam prallë, të mërështi. Qiko, orja prallë, të gjerë prallë. Me këtë smejë, me këtë smejë. Unë, kush e ka të kërëtje, me këtë shkurë. Unë të respektoj, por, dhe një lojnimi. A du të respektoj shumë. Ashtu. Tani, për ta them për të disa të nere. Kush e thotë? Organizatorët. Edhe një sekond, ti the listën e ka bërë Duka me Shurgun. Më jep provën. Po më jep provën ti që është... Ore, më jep provën se është deklarat publike. Më jep provën ti mua që është vërë kriteri vitit 2000, komtarja. E kanë shpallur publikisht në... Kush? Drejtuesi Andi Lila, e kanë shpallur publikisht në media. Është kriteri komtarit e viteve 2000. Po kush e ka për kriteri? Shiko, të si ne këtu nuk jemi për të bindur një tjetër. Jemi për thënë atë që mendojmë dhe le të ngjerrim kësaj që mos i ta themi një herë apo dy herë mendimin. Besoj se ata që na dëgjojnë e kuptojnë. Unë kam përshtypjen që koha që harxuam për të treguar tmetat e këtij grumbullimi që me siguri ka shumë e madhe se koha që harxuam për të thënë që të shkojnë nesër njerëzit në stadium. Njerëzit shkojnë, presin biletën, shikojnë ata që janë. Mund mos jenë ata që janë më të mirët, mund të ishin të tjerë më të mirë. Kjo është diçka domosdoshmë që secili ka opinionin e tij, unë nuk kam asnjë problem. Ti miratoja, ti mirë kuptoj, por ne duhet shfrytëzojmë kohën sot i themi njerëzve shkoni. Shkoni se për 8 metave... Patjetër, patjetër. Profesor, s'mund të shkojnë, në fakt, s'mund të shkojnë stadiuma, i shkojnë, duhet shkojnë, duhet shkojnë, nuk kanë dalavere. Jo, nuk, dhe që ja kanë... Unë të pandershme, ti ke përdosur kapitenit skuadrës, prole kapitenit skuadrës, e ke përdosur, dhe te që ti ftoj njëzit të ftojnë. Njëzit në parë të thirje... Roli kapitenit të ndosh ti nga përdosë, rria që të ndosh ti nga përdosë. Ka qenë zotin Qaçani, ka qenë zotin Qaçani, ka qenë zotin Kushta? Rakli po. Po jo është shtuar. Rakli është shtuar. Po. Është shtuar Rakli, ke gabuar. Jam dakord që si kur grumullohet një kombëtare, ajo që luan sot, ajo që ka luajtur dia o par dia, do ketë njerëz që e mendojnë ndryshe listën, apo jo, e mendojnë ndryshe grumullimin, e mendojnë ndryshe organizatorin, shumë gjëra mund të mendojnë ndryshe. Po, nëse ne merremi me këto detaje teknike, apo si thua konjunkturale, dhe dalim nga ideja që po bëhet për një qëllim të caktuar kjo aktivitet. Ka sa duash problema, sa duash të meta, pa tjetër mund të ketë. Për shumë, unë e them që për mua, do më thënë, Shulku Trajnjer është një pikpytje. Pse? Po se nuk ka qënë Trajnjeri komtare, të në faktëm. Po jo më nuk po talën, po pyës, po pyës, po pyës. Gerdi, nuk ka qënë Trajnjeri, nuk ka qënë Trajnjeri, nuk ka qënë Trajnjeri, një sekundë. Ta mbaroj, nuk është puna. Edhe sepse është sekretari i federatës, po edhe sepse në këto që edhe nga mas 2000-shit, ka pasa trajnjer kombëtar. Njëri për ty mund të ishte mirë se kush do që s'ka qenë trajnjer. Po kjo, këtë mund të shohim, po të tjetë pasaj që s'ka qenë kjo, s'ka një, janë më pak të rëndësishme, jo se nuk janë, më pak të rëndësishme se sa qëllimi që ka kjo aktivitet. Dhe ne jemi këtu unë për rëndime, që të them njerëzve që kush ka mundësi, kush e mendon që duhet të shikoj, dhe onë mund të sjenë ato yje që kanë premtuar, se ajo të gjithë vinë.
Po ama është një nuk është janë premtuar hyje. Është një aktivitet. Është një po mirë, dakord, dakord. Do të thosh kjo teoria është për gjetur. Po ora ka mundësi një sekond, nuk besohet mori se vinë njerëz në stadium. Njerëzit shkuan për të parë stadiumin edhe kur luajti Apollonia me Vllaznin. Shkuan në inaugurim me plot. Sa për këtë? Po ku e di ti më burr? Ku e di ti më çfarë janë këto? Çfarë janë këto kukuvajka? Ora ka mundsi. Ora ç'është kjo? Ç'është kjo teoria kukuvajs këtu s'ka marrë më çfarë? Po ka besuar shmëri më burr. Ço ka mënyra? Po s'ka ke ty më burr. A ka mundsi nuk ka ke ty, po ka ke unë. Ka mundsi të vazhdojmë. Jo, si unë jam shumë shqiptar. Po ku e di ti më burr? Mos ti vaje sot janë stande po vaje sot. Ku e di ti do? Do të shkon edhe për kaos. Ku e di ti më burr? Ti që nga gjithë shqiptarët në rajon. Mënyra e bërë është bërë shumë keq. Mënyra e të ndërtuarit gjës. Mundsi më ka mundsi më apo e morën vesh që ka shumë gjatë kësia. A ka në gjë të mirë më burr? A ka në që, apo bëhet për një qëllim që kausa është i rëndësishëm? Kauza shumë e rëndësishme. Po pse më dhe në kausa që kemi për të bërë qëllime të mira, nuk e bëjë një bimkesh? Qartë mira, që mu janë themi, kur, s'kanë ftuar njërin apo tjetërin, nëse e kanë bërë, shpërë se e kanë bërë, qofë federalës kanë bërë gabim. Po nuk është kjo gjëja më rëndësishme në moment. O shiti, e thamë që fillim, dëgjoj. Jo, Salvador, e the një fjali dhe pastaj ke thënë 50 fjali. Si e thash një fjali shit? Një fjali the që është për kauza shumë e mirë, por dhe por i vazhdoi pastaj. Jo, thash. Së shtuar ky, së shtuar ky, së shtuar. Thash është shumë i rëndësishëm për të mbledhur. Një fjali. Po mirë, mirë. Ta bëj një pyetje. Po si e the pastaj thua 50 që një pyetje për shikë, ke 50 vite që merresh me sport. Po. Po të ishte nesë Toti, sa vetë do të vishë për ta parë? Po me e kam fëtuar e s'kartë, që është në dorë në kërë? Ta të anullojmë, po sindikata të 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 Po sindikata, po sindikata, edhe sindikata, edhe sindikata, edhe sindikata, po mi o një dhe kërë, po mi o një dhe kërë, po mi o një dhe kërë, për mua është një përpjekje, si përpjekje e parë, ka plot gjëra për të përmisuar, Po sindikata, mirë ka bërë, dhe nuk duhet paraqyquar që e ka bërë me federatën, dhe po e fatë me federatën, në këtë rast, nuk është problem. Unë jam dakord që duhet jetë në mbrojtje të sportistëve. Por në këtë rast nuk është duke bërë në sindikatë, duke bërë në organizatorit të një aktivitet. Po sindikata më zotëri. Po mi mos organizon, ose ato e ka organizuar sindikata. Nuk është skelje. Sa është skelje më zotëri? Pse i ka qi bindur? Po sa është skelje më zotëri? Pse i ka qi bindur më Salvador? Kush i paguon lekët shpenzimet? A sindikata. Po ky merr lekët nga sindikata. Salvador, ligji i sportit thotë çdo lloj organizimi aktiviteti futbollistik në Shqipëri duhet marrë shtetin federatë. Sindikata ka marr lejen federatës, nuk e bën me kokën e vet. Ka marr lejen. Dhe ka marr dhe mbështetjen. O zotë Shyti, tu thot federata me sindikatën bashkë thot. Po pra sepse po ta them edhe një herë, nuk mund të bësh asnjë aktivitet në Shqipëri po thash pa miratimin e federatës. Jam dakord me zotë. Nëse ka zgjedh federata ekipin apo e ka zgjedh sindikata, është çështje tjetër. Ka zgjedhur atë që duhet. Sekretari përgjithshëm trajneri kombëtarës. Po mirë ta thash, kjo për mua ata që do të gjejmë edhe unë nuk po them që është për sofuria. Me leje është një soi. Po kjo do të thotë që është të stigmatizojmë. Një tifoz nesër nga Mamurë, nga Kavaja. Për të bërë negative. Po ti jetë kushta vjen për ta parë kushte, po ti dëmollaj vjen për ta parë dëmollaj, po ti vatë vjen për ta parë vatë, po ti pse këto që luajnë nuk vin për të pakë, këto ska luajt futboll këto që janë këtu. Besh ligasi e emra të tjerë, nuk vin ta. Po pse vetëm dëmollaj ka luajt, vetëm kushta ka luajt, se këto më vetëm 1 2 3, po kanë vitet pra vite, nga viti i vitit e tej, po mos do të luajnë. Po shëndimi negativ, po ja, edhe për një nis pozitive që nisemi, për vitin e tërmetit, ne kemi po le të bëjmë një qëllim, qëllimi është shumë negativ. Tani që të qëllimi, qëllimi ne ndërtojmë pozitive. Mos merrni janë shumë apo pas pozitive, sepse me këtë mohabet që po bëni, po i largoni njerëzit nga stadiumi. Juve nuk po largoni pas supozim. Po të kemi gabim. Ora, acaktoni. I largoni vetë sindikata për mua. A ka larguar vetë sindikata? Ai këtë radhë që ka marrë për si organizu ka zgjedhë këto njerëz. Herë tjetër. Ka bërë çka vetë. Të zgjedhë njerëz. Mos e merr të ashtu kundra. Me radhë. Se diskuton ti. Po do të thuash ti trajneri të reja pse merr kombëtar atë edhe ashtu. Po ja, jo, më jo, më fuj, më fuj. Rudi Vata roli kapitenit. Është roli kapitenit, është kapiteni. E ke përdorur për kapitenin e skuadrës. Po çfarë Rudi Vata apo çfarë po kështu? Nuk është Rudi Vata si person. Është kapiteni i skuadrës. Çik çka po trafti e modhe Laja Veo. Po çfarë po bën? Se ke marrë ka shumë emra. Trafti e modhe Laja Veo po luka Rudi Vata. Po na vasa ska ka qëllimi. Të lutem, qëllimi është i mirë. Të vuri për anën pozitive. Mos merremi me pjesën negative të saj. Ti gri anën pozitive, por të bëra anën pozitive ti bëjmë gjë. Nuk i shërben. Ti bëjmë gjë si duan. Ana e kësaj vite, a ke qenë mbitë më zotëri? Ti e di shumë mirë. Po të pyesësh sot javë atëherë. Do të them se në vitin 2000 e mbrapa s'ke qenë arbitër. Do të bëhem kush ke qenë ti? Kush është arbitri nesër? Është arbitra jon e FIFA-s Femur. Tash ti, ti si duhet Salvador, Salvador, ti si duhet të gjithë arbitrat të UEFA-s në histori të dalin atë ton skandal. Pse nuk kemi ne po është një femër? Tash shkon në sy. Kjo është. Pse shkon? Si vaste. Kjo është shumë lojtar. Jo, po pse mos të shkon? Për mua mos e mund të vjen. Për mua jo, si është një. Ti çuosh në fund.
Çkapni, çkapni detaj. Po derbi, po derbi pastaj. A do të them mund tash pse s'jam unë, pse s'është X-i, pse s'është Y-i, pse s'është Y-i, duhet të s'është sipas logjikës duhet të thuash, sipas logjikës të zgjatoj duhet. Po derbi Partizani Tirana, një pjesë e fitimeve shkoi për bamirësi. Edhe kjo është pozitive si qëllim. Problemi është që për zgjedhja e emrave lë për dëshiruar. Po shumë dakord me qëllimin. Pse është qëllim? Ka sepse po jam konfident se do të thua ti kanë gjë. Ta përshikoj energjinë. Po thua mendimin tënd. Mendimi yt është ky. E the 15 herë rresht. Tash ti, ata që kanë zgjedhur edhe kur zgjidhet kombëtarja, unë mund të kem mendimin tjetër kombëtarja sot. Mos jetë ky, tjetë ky. Ti ke mendimin tënd, është një trajnje, atje që ka zgjedhur. Tash, hajde ta shohim këtë ndeshje, hajde t'i themi njerëzve, shkoni, shikoni. Hajde t'i themi. Nuk është për zgjedhje, ju prapë kuptoni logjikën. Kapiteni, roli kapiteni skuadrës, Rudi Vata nuk është. Jesh Rudi Vata. Ne sa kapiteni ka pas kontarja. Me pak edhe mirë shumë që kapiteni i kontarja. Është bërë një listë. Lirshur, ka qenë kapiten. Sipas dëshirës, sipas preferencave personale. Me sa kuptoj unë, ka qenë, po s'po thonë mund kam kapiteni. Po pra, me sa kuptoj unë, oponenca për të. I thash atij sepse thotë që ka në çdo një fjali doja të më thënë. Me sa kuptoj unë, përveç se pozitive është kauza, që jam dakord me Tanin thotë që neve duhet bëjmë thirrje që njerëzit të shkojnë për kauzën. Por oponenca është për faktin gjithë përfshirës të asaj listës famshme. Që mund kishte gjithë përfshirje. Po duhet bizotrojë kjo. Sepse nuk besoj që ka kriter për përzgjedhjen e atyre. Ai kriteri më duket si gjefalco. Edhe unë faktikisht jam edhe pak i surprizuar. Gjefalco do të kriteri që do të gjerdhi. Ose ti më të shaqto, nuk e dia ka kriter. Ta mbaroj se një fjalë kisha Salvatore. Si ju, si zotëria si ai. Tash për futbollin, besoj se kam një s'është punë futbolli. Jo, kjo është punë futbolli. Jo, kjo është punë përzgjedhje. S'është futboll. Jo, kjo është punë përzgjedhje. Po s'është futboll, kjo s'është teknik në fushë. Po fillua të thoni që mos flisni për të, se ti unë, kjo s'është futboll. Po zgjedhja, zgjedhja nuk është futboll. Nuk është futboll. Kriteret nuk janë futboll. Nuk janë futboll, valla. Nuk është skem teknik. Është si e kam menduar unë këtë, është organizimi i kombëtarës. Është menaxhim, është organizimi i hyjet e kombëtarës. Është organizimi. Por hyjet e kombëtarës. Po hyjet më ignitare, Besti Kasi, hyje janë edhe këta, apo si janë hyje këta? Altin Lala, hyje janë po. Apo si janë hyje këta? Kush po thotë? Nëse do thoshte të gjithë hyjet e kombëtarës, ti ke drejtush. Ka thënë hyjet e kombëtarës. Po kush thotë se jo po? Po po. Kush i kontestoi këta? Pastaj fjala e hyje. Fjala e legjenda, fjala e hyje është abuzuar në Shqipëri pafund. Po. Tash kanë marrë këta. Apo jo? Dikush tjetër mund të marri, po thotë do bëj unë një ndeshje javën tjetër, do marr tjetër. Ky është mendimi jot. Po mendimi, ky mendimi që pse s'është ftuar ky. Pra. Nuk duhet mizotroj në këtë prag aktivitet. Po zotri, a mban me ndeshjen për Lekbellon për Artur Lekbellon apo janë Kalçeto? Për ta ndihmuar ekonomikisht, që është i smur pa qef. Se mbaj mos e di. Si ka qenë Lekbellon? Është nga hyjet e kombëtares? Ari si Saliku t'ja bërë ndeshin në Selanik me 20.000 tifoz, t'ja bërë me 200 veta në Tiranë. Kjo se mbanë mërë. Kjo federal të bërë i bërë. Organizimi dobët i Shqipërisë, po dakord. Tështë që lidhe ka kjo, ma t'i po flasin për nesë. Po pikish kjo është dhe për... Mendoj që dëshim bledur më shumë të ardhura nësë do ishte një listë tjetër? Po qëse ne... Mendoj që dëshim bledur më shumë të ardhura për kauzë nësë do ishte një listë tjetër emrash? Po tjetë një listë ujës tjetër, patë do të kishin si disa ujë nga... Pa të më thë nuk mjafton kauzë, duhen emrat atë që... Ka dhe një diçka tjetër, për një ndeshje nuk mund të rrasë është 60 vetë. Okej, doftonim këto, do kërcenin të tjerët. Jo. Pse s'm keni ftuar mua? Se do ndodhte një ta gjepra. Jo, mund thrash edhe 56-10, si futën 10 minuta, nga 5 minuta se nuk janë gjepra. Gerdi. Do të thotë ishim prezente në stadion. Gerdi, ishte kollaj, po tash këtu po flasim, ata e kanë marrë iniciativën, tash ne mbrapa flasim. Ora mund ta kishim më mirë. Një sekond, tani ka dhënë një diçka tani. Një minutë lutem, nuk duhet të ndërpres. Ka dhënë një diçka sepse nëpër media organizatori me takt, pa takt, ka shprehur her pas here, bëjmë dhe ne gabime, kërkojmë ndjes. Po, patjetër. Po, një sekond tani. Një minutë. Tani, që do të thotë pra që është konstatuar si një gabim i tij. Po, kënd vështrimi, kënd vështrimi. Po, jo kënd vështrimi, nuk ore kauza është kauza shumë. Unë do thoja, sa afton X-in, Y-in që sterdi, bëje mes kombëtarës tonë. Merit 50 lojtar, bëj 4 ekipe, këta edhe ndeshën mes tyre. Se shqiptarët kanë dëshirë të shohin edhe një në fushë gjithë bashkë. Mund të ishte kjo më një opsion, nuk po them që tash ka bërë tash tu po të fjalë që ata morën një iniciativë. A është një listë me preferenca personale? Po edhe mund të jetë, edhe mund të jetë. Nuk po them që s'është, nuk po them që, por nuk është kjo për mua, qef mbetja që nuk është në këtë listë, pra atë individ apo jo që nuk është ftuar, patjetër që është e rëndësishme. Për mua që nuk jam në atë listë, nuk kam qenë në atë listë, është e rëndësishme që bëhet aktiviteti.
U këtë po mundohem të them, pra atë që më takon mua. Unë dua Bill Salvatori. Salvatori të respektoj këndvështrimin e tij, po unë dua të them atë që duhet të bëj. Po si jeni nuk është kundër kësaj, kush të tha këtë për zëri? Po jo, jo. Po më vjen keq shumë për zëri. Unë dua të bëj Salvatori se ti mund të kesh drejt të thosh çfarë të thua. Kam kur kam qenë drejtues vendor dhe kam bërë disa aktivitete për shumë të lutem, të lutem. Për mbështetje të tilla paralel ose të këtij lloji. Jam pro Partizan dhe. Po ne po themi unë nuk e unë a mund të ishte bërë mirë, po më sa vdoar do të them mund të ishte bërë mirë. Okej, tash ti din shumë mirë, dakor, okay. Po kjo unë do thoja, më fal që në pres, fjalën e fundit kam për tën. Këto gjëra do thoja, unë mund diskutohen kur të mbaronte ndeshja. Sot që ndeshja është përpara, duhet të themi shkoni shikoni. Pastaj nesër, mas nesër mi shkon. Turqi s'ke marr këtë, s'ke marr këtë që vure shurgun, që zbure bujar preqin arbitër. Po sot që ndeshja është nesër dhe bëhet pra të kaosin e gjithë kemi dhënë lek ose kemi mbështetur. Hajt ti themi shkon në stadion. Nuk e ndryshojmë me mendjen. Po çfarë u shiko janë bër? Është përdhosur roli i kapitenit, e kupton? Thuaj pas nesër më për këtu. Thuaj pas nesër, ne jemi të gjithë dakord. Është interesante këtu. Po. Që të gjithë ish futbollistët kanë një ego. Po shumë pa mëran sportist më. Pa prandaj sportist më. Si kanë mbyllë. Jari, prandaj sportist më se kanë ego. Po s'fat ego, nuk bëhet sportist më. Edhe arbitri më, nuk bëhet sportist më. Kjo është interesante, është gjë që më kanë nop në neshin me që kujtoi neshin e veteranëve të Gjermanisë. Atë nesh e kam majtu, në faktikisht. E diti? Se di, se di. Prindja ta tërgojën. Se ma di. A shu vendos. Po të takon, më zëndri. Po më vendos të takon. Jo, do tërgojën, do tërgojën fakti. Dy lojtar të ekipit ton, komtar, lujtë me numërin 10. Sepse nuk e dërzojshin numër. Po më pa tjetër. Nuk e dërzojshin. Mos përmend. Jo, dakor, është thjesht për atë desha më dërguar. Kjo është një pjesë e saj ndër. Edhe sa kam qenë, pa ne, patjetër. Ojo, pse ti më don të pushtur të dalë aty? A s'i thirrat ato që kanë ditë në Gjermanisë? Shiko, Gjermani kishte vend kusht, Federata Gjermani kishte thënë, kërkojmë lojtar që kanë kusht organizatori. Po kusht, unë do të them aktivitet që u bë dhe do të kërkojë Federata. Po sa kanë kërkuar në kontarën. Dëshira jonë është tjetra ata që kanë kusht Gjermani. Po normal. Kriteri i vitit 2000. Nuk ka si të shkojë publicitet. Redi ju pse sa vitin e kanë me kontarën. Dhe sa kanë të vinë fakaj. Ka luajtur me ekipin lojtar Redi ju pse sa kanë luajtur Redi. Jo, po si ndeshje. Mirë, ai për moment statistika. Nuk është marr sa kanë luajtur milionë sa kanë luajtur. Po ju po merrni me tash numrin e ndeshjes sa kanë luajtur Chelsea. Pastaj merret pak edhe gjendja fizike për mendimin tim. Sepse do të dalësh aty, do të jesh tash çik edhe në rregull. Se kanë pau ndeshje veteranës që kanë dalë aty në fushë dhe rrezoheshin sa duke hes me topin. Tash edhe kjo s'te jo, s'pranohet ose shkosh aty. Edhe kjo mund të ketë një arsye sëmundor që jesh kualifikuar. Është absolutisht është. Kjo që sapo tha Bujari, sa pretendent. Jo, po që tha Bujari. Salvatori, Salvatori, Salvatori për utën e letër dhe shumë. Salvatori thon vetë se unë sot unë trajnerse për sa jo, sa pretendent. Salvatori Sluj thon se ai tha vetë. Jo, jo, jo. Pretendent dhe mos ai për të luajtur kontatën. Unë vetë që nuk thënë me Gjermaninë, që kam bërë 3 katë hekun e Gjermanisë. Salvatori, me këtë sindikatën që është bërë, ti mund të krijosh sindikat sindikatën e pamvarur të futbollistëve që ti dalësh për ballon kam përshtyrë sindikat të punë përpara ka sa ka bër kjo sindikat për tash si ju shkruar për asnjë gjë s'ka bër akoma po si ju ju kriju asnjë gjë s'ka bër s'ka qenë çdo ju skeni shoqatën e trajnerëve ka një jetë që thotë që është shkon voton edhe s'ka s'ka thonë një se u shkruaj pse u bë ky kemi bekush në kryetar po nuk e di keni se s'merr emra merr me tash ti thu shi ju që kujtojnë ta çuna trit bëni sindikat. Ajde si moj, çdo nisëm, çdo nisëm me re është pozitive. Ti ke trajnerët që janë me shkollë, janë të vjetër dhe ku i ke dëgjuar ndonjëherë të organizohen ton, mos na bëni kështu. Edhe këta arbitrat, këta vetëm organizohen dhe dalin mbrojtë të tjerë tjetër. Kam një pyetje thjesht për ty. A mendon, a ke seriozisht do të funksionojë kjo sindikat pas 2-3 muajve? Nuk e kuptoj. Jo, si e beson ti? Djem që e drejtoj, çfarë mendon ti? Unë besoj që duhet ndihmuar për të funksionuar. Çfarë beson ti? Shikon, unë nuk është Shqipëria, do flasim kur flasim për kokë. Shqipëria është shumë e vështirë të organizohet me shoqata, me sindikata. Se nuk e kemi kulturën. Por nëse këta djem që ka qenë jashtë dhe që mundohen ta bëjmë atë mbështesim, ne këtu do jemi, nuk i themi keni punuar apo s'fatën punuar. Euro, isha. Po qëse e fillojnë, hajde mbështesim çka do të bëjmë. Kanë sindikata më së, edhe sindikata e futbollistëve në Itali, edhe atje nuk është se kanë ai gjë të madhe në dorë, por ato janë më tepër si. Çfarë bën? Çfarë mbron? Çfarë ka bën? Më thuaj një rast. Bojari, më fakt. Operatorët televiziv që kanë bletë televizive zotri. Po jep një miliard, më jep një fakt çfarë ka ndodhur në 2016, në 2016 sindikata e futbollistëve italian vendosin datën 29 gusht mos luajë Serie A.
edhe është bërë nami për miliardat e euro që umbiste Sky. Nuk luaj. Nuk luaj. Po deshe të them dhe ashtu se s'është luajtur. E di kush është gratifikator për mua, vetëm ajo e Ligji Bosman që doli, ajo ka qenë që bëri Bush. S'ka lidhje me këtë, po që ishte gjarë, që ishte ndër gojë të futbollistëve. Shiko. Ish antar i sindikatit të futbollistëve. Nuk e kam. E kemi shumë kollaj, ti jemi pesimist. Ne i ndihmojmë duke qenë optimistat. I ndihmojmë duke qenë optimistë. Pastaj rrugës do shikojmë, nëse realisht janë apo s'janë. Është saktë. Janë duke bërë. Mund ta bëj Andi Lila. Është saktë. Ka një publicitet jo për janë emra. Kjo ta bëj, dikush do ta bëj. Mirë, kthehemi në studio. Mbrojtja më e mirë është sulmi. Dhe nxemja më e mirë sjell golin e parë, apo jo, i dashur Salvador, si për herë ka mbetur unikal në, dhe ka vetëm në një target. Sot mësova që ka dy target, se ke, e shqetson shumë fakti që Lir Shulku do drejtoj këtë kombëtare për ditën e nesër, me gjitha kjo është e drejtë e ti. Me të thënë drejtën, nuk më shqetson hiq, po nuk i takon. Dhe po të kishe pak moral sportistit, nuk do të pranonte. Sepse ka ofenduar trajnerët e vetë që e kanë bërë sportist. Bekushin, Neptunin, gjithë ta e kanë dritur. Ka pranuar një ftesë? Dhe e kanë marrë, nuk është ftesë. E kanë marrë e listën e ka bërë e prori ti, Armand Duka, po lëri prallë të shi. E dim gjithë. Duke që se... Jo, unë nuk e di, ti e dim a thuj. Edhe ti pas kamerë dhe ti e dinë dhe pas... Ore, ma thuj, ma lëri kamerë ato. Ore, ma thuj këtu, ma lëri kamerë ato. Me nduar, duke që të situatën... Jo, me bindjen me atë paragjykim, ma thuj, e di, pse, ku e di, qa faktike? Shikon, atë gjitha të qenë kritik në Fedas, nuk e në thëritur, dhe këte e dinë gjithë. Po, pra, po, kjo është një opinion një oti. Nuk është opinion për shfakt. Ok, dakor, ti do të shkosh në stadium nesër? Pa tjetër. Do të shkosh? Po si pa tjetër, shkosh do blej 5 bileta. 5 bileta? Pa tjetër. Dakor, dhe mendon që dhe ata që janë lënë jashtë duhet të vinë? Unë mendoj që të vinë gjithë dhe të mbështesim njerëzit që janë me nevojë, që janë viktima, familje viktima. Edhe për të parë një spektakël interesant. Edhe jo, unë do shkojmë atë për të mbështetur do bëj thirrje për të mbledhë sa më shumë të holla për të ndihmuar njerëzit me nevojë që janë dëmtuar nga tërmeti. Që janë dëmtuar nga tërmeti. Shumë rëndësishme, patjetër. Unë do thashë në fillim, po them për më fona them gjithkohon, dhe bëj thirrje dhe i lutem gjithë njerëzit të vinë nesër sa më shumë në stadium për të ndihmuar njerëzit me nevojë. Vetëm kaq për të parë ndeshjen. Kjo është diçka tjetër, por ti je i bindur që ata që kanë organizuar vetëm human nuk janë nëse kanë mendje humaniteti. E pa, këtë deri këtu nuk mund të shkosh. Po, si s'mund të rindë pas tuar diçka këtu. Ah, jo, më mirë. Po deri këtu jo, sepse okay, kauza ti e the vetë se je kontradiktor me veten, pra thet se kauza vlerësohet. Po, diçka është puna. Ajo nuk është vetëm një ndeshje. Të lej. Jo, jo, nuk është një ndeshje bamirësie për të shkuar për të dhënë lekë. Ajo është një ndeshje që sëmos për brezat e ri, do shohin lojtarë që i kanë parë në pozicione të tjera, i kanë parë nëpër studio të flasin, i kanë parë nëpër filma, natyrisht nuk do jenë në atë në formën fizike të dikurshme, po të shohësh prapë iglin në fushë, shohësh prapë pasin në fushë, shohësh prapë materialin në fushë, shohësh prapë atë, po t'ishte Rudi dhe ishte më mirë, shohësh prapë, do më thënë, këta që do jenë, është një, nëse do ketë për balë tuaj edhe më mirë akoma. Në një stadium që është i këndshëm, pse jo, do jetë një fest që do të ndihmojë, jo vetëm nuk është puna se po japim lekë, se mund të japim lekët edhe të mos shkoni, po edhe duhet shkuar për të qenë pjesë e një feste, për shkakun. Ne te baleti i kemi njoftuar të gjithë studentët që të jenë, sepse shikojnë historinë e sportit të gjallë. Dhe unë këtu jam dakord me Salvatorin, që sa më shumë nga këto figura të ishin nesër, do ishte më mirë se do shikoni rinia që shikoi, ja ku shika Rudi Vada, ja ku shika ky tjetri. Por tash kjo është Kjo është një detaj që mirë do ishte tishte, po nuk e prish festën. Të lutëm, Sokol Kushta ka mundë Barcelonën. Pa tjetër në të tjetër. Me zero, një minut. Ka mundë rësë Parizani Beogradë, më leve Barcelonën. A i golin Beogradë sa gjithë historia e futbolit që të shërë. Ta një në Kosovë, unë kam lutë bashkë me Sokol Kushtën në Qipro, 3 vite një ekip. Kam lutë në Greqi, ku në 7 dhe bete. Të lutë, misë këtë. Unë kam pa njerës në Kosovë, zvishë e pekshë si Mesia, pekshë me Dokshu. Pa ta kesh njerës e kushtën në Rudi Vata, ka lutë me Sëltikun. Ke shumë drejtë. A i tjeti ka lutë kapitenit në Damës Bukureshti. Dhe më lari Sula, ka qenë edhe trajneri kombëtare Sula, plus. Po, pra po. Apo jo? Po pse më thuaj që ata që janë kritikë në federatën? Një minut. Sulejman Demullari, kur e ka kritikuar federatën? Mire, ka harruar se... Kur? Sulejman Demullari? Po jo, Vata, Rudi po, Sokoli po, unë po. Pikrish. Ti po, po Demullari e Sokoli Kushta s'ti unë të këtë kritikuar në federatën. Se nuk janë thyur për mua, po të kisha kushtën në fushë, do shkoja... Nuk e ti pëse së në federatë. Sokol kushtën, ku shkoju në vlorë. Sokol kushtën... Sarvador, ku shkoju në vlorë, e takoj Sokol kushtën. Se erë që shkoju Sokol kushtën, kujtoj atë goditin atje në Beograd, dhe them, vetëm praj Sokol kushtën dhe tjetë
në historinë e sportit Shqiptar. Vetëm Brazi për tjera gjëra. Apo jo. Apo Dëmullari. Apo jo. Po kjo nuk ja ul domethënë se nuk e thirrën nesër, kjo nuk është domun ulti ulës vlerat të sokut kushtëm. Jo, po thua veti duhet të fikosh sa më shumë. Gabimi atyre që si kanë thirrur. Qëllimi është important. Te sokut kushta e qëllimit. Po çe po. Te Dëmullari e qëllimit. Po patjetër, ndonëse ke vata patjetër më burse. Po ke vata mundet, po se vata kanë makatën mua në emision. Po pse s'është për Latmosta? Ka thënë futbolli shqiptar korrupsion. Për Latin, pse s'është? Pse s'është Jani Kaçi? Po i mirë tash më ka nga 60 vjeç më për Latin. Po janë nga 60 vjeç më do luaj futboll. Çka ka për Latin për 10 minuta futet për Latmos, është legjenda gjithë kohë. Sa lavdor më shkruajn që je i skualifikuar vetëm nga mbi pesha. Po un jam vetë. Se vlerësimi është. Nuk pretendoj. Në planin, nuk pretendoj figurativ Salvatori mund të luajë në rolin e tokë. Megjithatë, në planin artikulues mund të ishte më energjik. Për të komentuar me ty po. Jo, unë nuk komentoj mirë. Natyrisht kauza është e tillë, polemikat kanë qenë prezente, edhe e përditshmja prestigjioze sportive Panorama Sporti ka kushtuar gjatë këtyre ditëve faqe konkrete, replikave të mëdha nga Agustin Kola tek Altin Haxhi, pse o Sokol Kushta, batuta ishte interesante e Kushtës sot tek Panorama Sport, po të vinte Vasil Ruci do kishte 1000 lebër në stadium. Të paktën ato që përcillen në shtypin sportiv. Megjithatë, lista s'ka fund, edhe pse duhej një filter shumë herë më i mirë dhe të mos lihej në dorë jo profesioniste. Dhe kjo është e vërtet. Kauza është shumë e shenjtë dhe është për të vlerësuar, por lista ka lënë në dorë profesioniste dhe jo në dorë preferencash dhe dufesh. Gerdi me leje, dhe se kam dhe një shka, më kam dhe të thosha, falenderoj që më kujtove. Tu kanë disa trajnerë, ku janë lekët e Debiazit që doli thotë të jap lekë për dëmtuarët e Tërmetit? Kam një pyetje deri për drejt për shokun Debiazi. Jo Debiazi. Për shokun Giovanni. Jo Debiazi. Që ka marrë pasaportën shqiptare që kanë bën rolin patriotë se shqiptar. Ku janë lekët? Po me të çka tani pse u kujtove? Doli thotë do jap lekë për Tërmetin. Po mund të ketë çuar në llogari bankare tek i Albania. Nuk bërzo. Ai e kontrolluar i Albania. Kam pa i Albania sot mes. I thash hapu, i thash është Debiazi, më thanë u jam. Nuk jam. Po. Po mund të ketë çuar në mënyra tjera. Ka 1000 mënyra. Nuk rezulton. Ka 1000 mënyra. Na thotë nuk rezulton. Po ta keni përballë do të thrasë. Ka fituar shbëri pasur. Edhe na dhumore. Patjetër. Po trajner europian. Po doli thamë do jap lekë, doli tha. Ku është Shqipërinë europiane? Kush e ka quar? Okej, okay, e dija që këtu deshe dile, prandaj ja, unë e Debiazit, se deshe histori tjetër. Mirë, e lëm flasim tani për një temë tjetër, Iran nga Kina për dalë aty ku deshte, por jo, është konsumuar me një mirë kjo histori. Flasim tani pak, do të ndalimi tek menaxhimi pas Komiteti Olimpik, edhe me edhe bujarin për ta prekur pak tek aspekti gjykimit, por edhe në 2-3 raste ka qenë ndeshje shkëlqyer sot, do bëjmë pak më vjol me bujarin sepse është bër ndeshje shkëlqyer sot jo në Shqipëri, jo. Barcelona Atletico Madrid. Mirë, Marini, ç'a ndodh me lojtarët? Një pasqyrë interesante në Shqipëri. Pak lëvizje? Po si zakonisht çdo janar si vitet e tjera lëvizjet janë të pakta. Mundohen ekipet që të rregullojnë diçka në ato reparte ku kanë nevojë. Kuptohet, niveli financiar i Superligës nuk është më ai që ka qenë dikur. Kjo nuk kupton që edhe kam një pyetje. Po pyetën le të flasim, s'ka bër paragraf në parë kam një pyetje thu. Lojtarët që mund të jenë disi të nivelit kualitativ me financa të ulta është e vështirë që ti bindesh të vinë në kampionat që nuk është shumë kompetitiv si kampionati ynë. Megjithatë skuadrat tashmë edhe kështu për inerci ndonjëherë janë të detyruara të bëjnë ndryshje. Duke filluar që nga ai që kryeson tabelën me radhë. Shoh pak të zymt situatën e dy skuadrave të fundit që janë në le të themi drejt kolapsit sepse problemet e mëdha financiare që kanë nuk i lejojnë të bëjnë lëvizje, mund të operojnë me djem të rinj që t'u japin mundësinë për t'u afirmuar në Superligë, por nuk do të ndryshonte asgjë në perspektivën për vazhdimin e kampionatit. Për pjesën tjetër, thash, të paktën në ndjenjen time janë 2-3 skuadra që kanë lojtarë dëmtuar, dikush nuk e ka grupin e plot dhe kërkon të përforcohet. Është le të themi ky treni këtyre skuadrave që duan të kapen fort mbas objektivit të Europës. Ndërsa kryesuesi që është Kuksi, mund të bëjë ka lëvizet pothuajse shumë pak, ka trajneri Duro ka kërkuar vetëm edhe një sulmues pas largimit të Mirlin Dakut si alternativa e parë që ishte mbas që në sulmuesit Vasil Shkurtaj. Po, mendoj që ka një grup të kompletuar, ashtu si dhe Partizani që me ardhin e Sormanit besoj që do bëjë diçka më ndryshe, ndërsa për pjesën tjetër sot Teuta ka zyrtarizuar një goditje në qytetin Sulmues, meqense ka larguar dy sulmues nga ekipi dhe kishte nevojë për repartin e avancuar. Laçi kërkon një alternativë të Nabuezës, sepse thashë është te grupi skuadrave që pretendon për të kapur objektivin e pjesëmarrjes në Europë. Po.
Dhe gjithashtu Partizani. Partizani e thash, është një situatë që varet nga trajneri. Mos harojmë që ka hyrë Sormani, ka hyrë Sormani. Si të duk lëvizja e Kërçikut? Se të ka shumë debat. Shikom, unë jam partizani i lëvizjes lojtarëve pavarësisht ngjyrave të skuadrës, sepse jetojmë në një futboll profesionist ku ti paguash për punën që bën, kështu që nuk ka rëndësi për mua për shkakun se pse ka luajt Kërçiku me Tiranën dhe shkoi te Partizani, për mua është unë jam ja nuk jam ikjes, nuk jam debati që u bë. Që mënyra e ikjes është nuk duhet të marr përsipër të bëj avokati ndoshti, por unë quaj ikje ku një lojtar firmos një kontratë dhe atëherë ikën e prisha të copën letër dhe shko firmos diku tjetër. Pra të duk lëvizje mirë. Për sa kohë që dikush nuk ka hedhur mirë Kërçiku? Po Kërçiku është një lojtar që është lojtar tipik krau, është më shumë i shpejtë, një mbrojtës që ka qenë afidabël për shumë vite te Tirana. Është një moshë të re, pavarësisht se ka luajtur që në le të themi që 17 vjeç në superiore. Është 26 vjeç, mendoj që ka pjekurinë e duhur, do t'i bëj punë Partizanit. Mos harojmë që Partizani e kishte të sunguar pikanon e djat vetëm me Idrizajin, kështu që tashti ka dy alternativa që do të jenë konkurrent me njëra tjetrën. Është trajneri pastaj që vendos nëse do jetë Kërçiku apo do jetë me qetë se vetëm sot kam një pyetje, nëse ndihet. Jeni i licencuar për transferin e lojtarëve apo jo? Patjetër. Kush është Blezërin se nuk dëgjohesh kur je kritik shumë zotë. Ne sigurisht kemi dëgjuar dy kontratat shpesh herë që depozitojnë lojtarëve në Federatën Shqiptare të Futbollit. Kush është roli juaj si menaxher në rast kur një lojtar X është lojtari juaj, pra menaxheri jonë në ndërtimin tuaj. Kush është roli juaj juridik dhe ligjor për në federatës për ta mbrojtur këtë lojtar? Lojtari në mbron marrëveshjen e shkruar që ka me klubin. Po pikërisht, po ju kush është? Po roli im është që të kujdesem që ajo marrëveshje e shkruar të shkojë ashtu siç është shkruar në depozitën ku në depozitim në federatë. Federatë. Detaj nuk ka ndodhur kjo. Ka ndodhur dy një është depozituar. Dgjoj, për lojtarët e mi të garantoj unë që është nuk flas me 100%, por 99.9% të rasteve kontratat që ndërmjetësoj unë shkruajmë me shifra e depozitojnë. Unë po urim, bravo, që ke veçanë, sepse Ministria e Financës vetë konstatoj dhe faktoj që aty ka fshehur dhe ka vëzhgim fiskal, një kontratë ndrysh. Unë mund të jem, nuk jam i veçantë, mund të jem dhe oponent në njëherë. Lojtarët, bile mund të jem nga oponentët me klubin. Ekipi përdor dy kontrata, një kontratë që depozitoi në federatë, me ikë shumë dhe një tjetër që ka fenomen, është një fenomen që është i njohur. Menaxheri ju që jeni për ta mbrojtur lojtarin. Kush roli juaj për ta mbrojtur pranë FSHF-s? Unë insistoj në maksimum që kontrata që të përfaqësuarit e mi nënshkruajnë të shkruhet me shifra reale. Unë personalisht. Për pjesën tjetër nuk marr dot. Vjen mirërime. Okej. Okay. Një tjetër interesim i cili u shfaq deri në kaluar në emision, fakt është pak situata e eksportit të lojtarëve tan për një kampionat më të mirë, duket pak e vakët ose as pak, domethënë. Është shumë e vakët, në mua më kanë bërë të njëjtën pyetje në një studio tjetër televizive para se të fillonte kategoria superiore dhe thashë që shikoj shumë pak ose pothuajse as pak mundësi që të lëvizin lojtarët tan në këtë merkaton e le të themi në dritaren e verës, sepse ajo është më... Çështje cilësie? Çështje cilësie dhe çështje përgatitjes nga anë e klubeve për lojtarë për tregun e huaj. Ne jemi shumë, akoma shumë mbrapa në përgatitjen e lojtarëve. Do ishe i mendimit që të aktivizohen të rritë, apo të merren lojtarë nga jashtë? Mua do më pëlqen dhe modeli kroat që jep më shumë përparësi elementi të ri, që ti përgatisi për treg për të ardhën. Bravo. Do ishe gjëja më mirë, sepse është... Nga do i marrësh? Akademit? Ku janë? Të gjithë ekipet kanë akademi, ekipe private. Ka terrene më të mirë. Të marrin të rinj, terrene ka plot. Klubet do të faqim, që të marrin të rinj, klubet do të jenë vuri poshtë Bujari Salvador. Që të klubet do të bëjnë përfitim, do të kenë departamente, kështu që ti. Jo, çështja se nuk kemi terrene fushat të blerta, kemi tapete sintetik. Ja, bime që situat për të rinj. Tirana bëri dy lëvizje të gabuara për mua, largimin e Kërçikut dhe të Imamit. Ti thua të rinj, ka marr Mori Osmanin, Vangelin, Torasën, Bathën, i ke gjithë mbi mosha. Ishin fillim sezoni. Tirana po aktivizon Muçin, Ismail Gesin, Çelakën. Po. Tjetra, ti fillon një skuadër, shikoj, një skuadër që ka pretendime për titullin, besoj që mund t'i suportoj deri te tre lojtar të moshës së re. Po që të thuash që do fitoj titullin me 10 lojtarë të rinj, ne kemi fituar një kampionat pak e vështirë, ëh. Kemi stadiume të palicencuar ajër. Është e besueshmëria. Çfarë do shohin njerëzit në stadium? Çfarë duhet vinë në stadium? Që aty fillon ajo.
Që në aktualisht dhe të bardit, më i mësë të sjedhin fare. Po ku t'i gjenë? Është knaqëm me këta që ka. Nëse nuk është me i mirë se këta, është me mirë me këta që ka. Ka kërkuar një sulmues krau që të zëvëndsoj Hasanin, me Sadiun, me Kërçikun janë shumë të knaqëm, dhe besoj që kraun e djathtë e ka të blinduar me Kërçikun dhe me kraun e majtë me Trashin është i kompletuar. Shpresoj që duke luqur... Duke që partizanit bëjnë ndërhyrë në kraun e majtë, sepse Sormani Trashin ka konsideruar gjithmonë një mesfushor. Kështu që në rast se do ta vazhdoj ta konsiderojmë me sfushore të Partizanit do të duhet që me organikën që ka Partizani të mendoj që ekipi më i mirë në Shqipëri me organikën që ka, me lojtarët që ka. Mos harojmë që Solomoni ka qenë pa fat, ka qenë për shkak të arbitrave i kanë dhënë 3 ndeshje të para dy kartona të kuq. Një. Pastaj vdishma Maja problem familjar. Për shkak të arbitrave nuk është ka problemi që ka luajtur keq. Po, po, ka pas e ashtu ndikon ajo, Farçan. Po, mi më mund që lojt anje. Psikologikisht. Psikologikisht, da? Ndikon, më marrë që ndikon. Meru me Bujarin, mos më shiko mua. Dakur, në regull e ke, po. Më falë, ne kemi të këtë tjetër. Po, se kemi dëneshe, gjithë vitë. Presidentët të kanë shqiptarë janë pa duru shumë, po ti shosh shkarkimet albit, trajnerve. Mirë, okej, në regull, ato, dakur. Po të marrësh, pëse shkarkoj trajneri? Se dy gafat albitrave, shkarkoj trajneri. Po të shosh në që Partizanit, ke 5 penaltit pa dhona. Ti marrë me rap, po gafat albitarve, nuk shkarkoj trajneri? Absolutisht, dhe për rezultate. Jam shumë dakord. Megjithëse tani, tani çan do në lidhje me durësinë e një fat teren sepse le të themi je në postin e editorit përgjithshëm, keni marrë një lojtar, është të paktën të dhënat në database nuk figurojnë aq të mira. Meqense po flas duke marrë shkas nga Teuta për futbollin, ai diskutimi që u bë, diskutim shumë i thellë, i cili natyrisht nuk kalon shumë me një fjali, po unë e kam thënë dhe përsëris, futbolli shqiptar nuk vuan ka një krizë identiteti, çfarë do bëjmë me veten, çfarë synon. Dhe për fat keq vazhdon në linjën e futbollit konsumues, pra ne më tepër harxojmë se sa fitojmë si futboll, se di një klub mund të fitojë më shumë, po në total, që do të thotë, ne blejmë shumë lojtarë, ne harxojmë shumë para për lojtarë tuaj, lojtarë që domethënë nuk kanë një perspektivë të madhe me përjashtim të ndonjë klubi Skënderbeu që i mori tri Olaikën dhe Ishini, pjesa tjetër janë për të zgjidhur hallet e momentit dhe nuk janë për që nesër ti investosh pra për të shitur të shqiptar apo tuaj, se edhe me tuajt mund të bëhet një politikë domethënë financiare që ti marrësh, ti rrisësh e pastaj ti shesh. Kështu që është ajo sot për sot edhe ky është një problem që natyrisht nuk zgjidhet aq kollaj. Për fat keq investimet në futboll janë investime kryesisht për majën e piramidës për ekipet e para. Akademit shërbejnë vetëm për të sjellë para, por nuk janë ato që duhet të jenë në drejtim të organizimit, të funksionimit, të sistemimit, të pjesës shkencore etj. Etj. Teuta, domethënë, vajtja ime këtë Teuta synon në një farë mënyrë ose është pjesë e projektit për ta bërë klubin pak më të saktë në raport me bashkinë, më të saktë në raport me ambientin sportiv, më të saktë me mënyrën e funksionimit, më të saktë me këto hallka. Hallkat që të rritet e Teutës, që me të vërtet janë shumë pozitiv, Teuta ka një akademi shumë strukturuar, me lojtarë që jo më larë se Pardia luajtën kundër ekipit parë dhe ishin më të vërtet lojtarë shumë cilësor, disa nga të rritet e Teutës, ta qojmë për pare këtë, natyrisht, jo, nuk është, si të thuash, detyra për merit e një personi, po në total, të ndryshojnë që kraun e funksionimit si këtu, po kjo nuk e përjashton dëshirën për të qenë kompetitiv edhe si vjetë. Shuqë kanë marrë, është marrë një lojtar që sot në Stërvitje ka rezultuar ai që i ushtën klubit, cilësor, naturisht Stërvitje e parë është kollaj, është, thonë është 2-4 i gjatë. Thonë, që nga për basketbol. Do të... Në kuadrët që ka, të shurën dhe luaj basketbol, djerën dhe qëmë luaj basketbol me... Sulmues. Nuk e kam parasysh fix, do më dhëmë në njërë. Guinea Bissau. E, diçka e tilë, do më. Por që, do më dhëmë, ti do të shikosh kur duaj kundër Partizanit se ka luajtur apo s'ka luajtur. Nuk e di gjerti para. Deri atëre prisni, domethënë. Deri atëre prisni se 6 muaj të fundit s'ka luajtur. Jo, jo, ka luajtur. Sa ka luajtur? Ka luajtur. Sa kola ka bërë? Kjo këtë e kemi manipuluar në statistikë që të ulim vigjilencën. Para 2 ditësh Gerti pata një bisedë me një
pak të brendshëm, si të brendshëm me Teutën, u ankua që ne nuk e kemi përmendur mjaftueshëm Teutën, kemi folur mjaftueshëm për Teutën. Dhe unë jam shumë e lumtur se të folëm për Teutën. Dhe sa keni mbajt më shumë Tiranën dhe Partizanin me atër, dhe më tha një gjë tjetër. Si vjet tha jemi kampion Teuta. Tani unë nuk e di se do përdor shpirtin që përdorin gjyqtarët wait and see. Realisht cili është objektivi i Teutës? Në këtë fazë, në këtë fazë u tha gjithë kjo për të arritur tek pyetja. Në këtë fazë ka 6 kampion pretendent në këtë fazë. Pastaj realisht fillojnë edhe Ky nuk është një kampionat që ka një diferencë zakonshme mes ekipeve të kreu. Aty është ka ekipe të mira. Nuk është ditë ta kesh si objektiv se jo. Që objektivi në këtë fazë kampionat duhet të jetë maksimal. Pastaj rrugës shikohet se sa ky objektiv është objektiv. Sa do të është një kampionat, është një kampionat shumë i fortë. Ne kemi ndjekur. Edhe me diferenca të ngjeshura, ka gar dhe të paktën dhe kampionati i vjetshëm me lër të mbaroi, pastaj fillo gati Helmetën. Në kampionatin e vjetshëm po dhe këtë herë faktësh që thuajse janë zeruar aludimet për fiksim të ndeshjeve. Jo, dashuria jote e objektit të akuzës. Ne bëjmë vjet ka pasur një cilësi më të mirë kampionati, për mendimin tim. Edhe më vjen shumë keq për Partizanin dhe për drejtuesit e Partizanit që e prishin ekipin vet me largimin e Skënder Gegës, që bën një ekip shumë një ansambël shumë harmonik që sepse tash dëgjoj djalin atij që thotë që me pasion e thotë, që është tifoz i Partizanit, po kërkon një sulmues. Partizani kishte vjet, kishte Hebën që sa herë ka futur ka bërë gol, ka bërë nga 2-3 gole, ka një gol. Ti bëna për vetëm Tiranën, tash lutem. 1 minutë, 1 minutë. Po kërkon, sulmues, po kërkon sulmues. Kishte Hebën 1 minutë. Po sponoj për të vetë. Do të them që largimi i Gegës e prishi gjithat punë që u bë vjet. Si vjet durrës si duket që ka kip shumë mirë. Po. Ka bërë një pëlqen kampionati. Po pëlqen kampionati dhe kjo më pëlqen që vlerëson diçka nga gara. Dhe mendoj që si vjet ka bërë, domethënë natyrisht rënja e Skënderbeut nga nivelet e para është minus për. Mos më thuaj që e prish kampionatin Duka me shulmën. Kush? Jo, jo. Po të pëlqeka. Si ti po ngazgohesh vetë, si po. Po mos po vetë. Po ndërtohen vetë. Çfarë po analizosh ndeshje mbas ndeshje? Unë di që e vuri bujari para, shumë i ulët se duket diçka ke. Jo, mbyll bazë, mbyll bazë tu. Po le ta tani. Ka bazë jashtë. Ke drejt. Ke drejt. Çfarë për mua nuk është kampionat i fortë? Po. Si thonë, kështu? Po duan ta servirin të fortë kampionatin. Për mua nuk është. Pra nuk janë gjithë ekipet e forta, po janë niveli ulët gjithë. Gabimet arbitrare janë të dukshme, dash i thot Bujari. Ndeshje. Mbas ndeshje. Kush do të servir? Federata. Kush? Federata po e servir. Po e bën që të duket se tarë të lutem, lutem. Një sekond, sekond. Farçan. Lutem. Po të shohësh, ja po ta them se mua. Partizani ishte 4 pikë para. Po ta them unë, po ta them unë. Partizani ishte 4 pikë para. Më mirë, lëre tash mos. Me Florën si te penalti, ishte 6 pikë para. Po ta them unë pra. Ike me Byllin se Partizani humbi vetë rastet pjesën e parë, ke di shumë mirë. Dhe gabimet arbitrale nuk i dha penalti Bardhit mbryl, pjesë parë, nëse mamë shumë mirë këtë gjë. E mamë ndeshën. Ja pra ikën. Edhe u bëri kampionati tash e bën. Çfarë intereson federatës kampionati të jetë? Gjithatë. Problemi është i tillë, por kampionati ka rivalitet. Ka një barazi të skuadrave. Domthonë, nuk është e sigurt çka është luash me Ballçin apo me Laçin të fitosh. Ka pas fitore në fusha kundërshtare plot. Apo jo? Cilësia gjykohet nga, jo unë se gjykoj do cilësinë, u pa ma, që ka rivalitet, kjo është e rëndësishme. Dhe shumë shmëria është. Kjo është e rëndësishme, kjo është kampionati, për të luen, për të rivalitet. Ka ndikuar stadiumet, që sepse... Cilësia e stadiumet? Së gjoftë e rëndëni, është stadium. Dhe shumë është me Korçën. Partizani se do si të luaj Skënderbeu dhe Partizani. Jo, besu shmëria, ndjek shmëria. Do shosh me Partizanin se si do luaj. Mi këtë luaj prognoze. Apo do shoj do shoj. Do shoj. E sa sa është besuar shpreha. Jo, un refuzoj të jem pjesë e këtij diskutimi pa kundërshtuar atë që thua. Insinuatat nuk janë objekt diskutimesh nëpër panele mediatike. Insinuatat nuk quhen. Nëse ke fakt, thuaj faktin. Tash se ti thua që ky luajti kështu, atëre Treçereku i ndeshe, si mas këtu insinuatave, unë të kam parë, më falë, unë të kam parë ishe në stadium në Durës, more ishe në të bjerë biti për qëfarë, për qëfarë. Qëfarë ishte aty që nuk shkoj, qëfarë ishte?
Teutës nuk i dha penalti Partizanit. Ashtu si pas teje. Jo si pas teje, si pas. Nuk e kapi njëri shishen në Elbasan, ti binte arbitrit që dha një penalti njësishte dhe dha një penalti dhe i gollë njësishte. Humbja e Teutës me 4. Po, që bën 2 në kursin. Jam dakord. Po pra, tash ti ne këtu nuk jemi. Ashtu, unë nuk mund të pranoj që tash merrem me tifozi thotë, aty është gjuajtur me shtyllë tuaj është për këtë. Ne po flasim për. Ti nuk mund të insinuosh pse u Skënderbeu. Skënderbeu u mund se ashtu luajti. Sa ashtu mund sot Barcelona 2-3 apo në atë ndeshje çuditshme, spektakolare. Unë mund, çfarë themi që e shiti Barcelona? Që kjo teori që po qesë ndeshja kundra Partizanit, të gjitha ekipet mobilizohen. Partizani ti eri usa sa tifoz ka Partizani, ç'është kjo punë Partizani në qendër? Nuk është punë tifozdiku, nuk është punë tifozdiku, është punë realiteti. Jo, nuk është. Po shif ndeshjet, nuk është bashu. Po shif ndeshjet tani. Shif ndeshjet. Vjet Partizani që ka dalë kampion është mbajtur shumë mirë nga arbitri. Shumë mirë. Partizani vetëm këtë kërkon. Të bëjnë albida, të bëjnë punët tyre, mos ndikojnë. Po kanë ndikuar për fatë keqë. Po jo për kërkojnë gjithë këtë. Ok, për kanë ndikuar për fatë keqë. Kanë ndikuar plus minus. Si vjetë po thuet nga gjithë, që nuk ka. Nëse do të kishim në një dobërtisë, do ishte Teuta që në ndeshëm me kusin, pikërisht ishte më... Dori 2-0 me merit të arbitri. Qartani kam gjithë, po ti në zërët arbitri. Kam pësuar dhe tjera, kam pësuar dhe tjera. Bujar, po ja kemi bujarin. E futbolit është arbitrimi. Pjesë arbitrimit është dhe gabimi. Ne jemi koshen për gjonat që duhet të ndodhin dhe të thuan në gabimet të fushë. Profesor, për ku jam trashanike? Dhe trashanike, unë nuk mendoj që ka patu. Më të ka dhe një penaltia i të sako. Mendoj që ka patu gabime trashanike dhe gabime ka dhe të ke. Gabime ka. Dhe mendoj që klasifikimi që është me merit skuadër që është klasifikimi drejt. Është klasifikimi mirë. E cekim pak, shkojmë, bëjmë një pauzë të shkurtër prapë publicitet, marrim dhe dyte informacione, prekim, ndalim pak e pak të Mercato, kemi Kokshin me shytin, po edhe Salvadori. Do një ekskluzive, po nga jep të sot Ertonis, do ishte keq? Pa tjetër, pas publicitetit, gjatëkoj edhe Bluan. Dhe e shos sot Salvadorin që është në backstage, është i mundur në debat, dhe rritani, pas publicitetit. U rikthyem pranë Pressing në ABC News dhe sigurisht u debati vazhdon të jetë i nxehtë, me thënë panel më të nxehtë se ky sotshëm nuk kishim patur. Po prapë, është nuk e bën pushim Bujari parë në rendi. Nuk e bën pushim as kur ka publicitet, vetëm se Salvadoriteti. Gjerti, ndodhe kundër tan publicitet, Salvadori është ai që dominon dhe Bujari është më nënz, sa hapet kamera. Me gjithë historinë e transmetimeve dali Salvadoriteti në debat. Nuk ndodh kurrë. Megjithatë, unë dua ta vazhdoj pak aty ku e lash çfarë Gerti me Eltonin, do doja nëse ka ndonjë lëvizje të fundit, ndonjë informacion, ndonjë emër, ndonjë ekskluzivitet. Lëvizje fundit, po të ishte data 30 sot edhe mund të kishte ndonjë. Jo, e këtyre ditëve të fundit. Diçka që s'është bërë akoma publike. Jo, tu ka drejt edhe për ta shtuar atë që the ti, po dhe në vim të Angelit Marota fliste sot kur e ngacmonin për Vidal, që shikoj në këtë histori tha ju drejtua gazetarëve, ajo që nuk firmoset në drek, ndodhë në dark, e tha, por gjithë esenca mbyllet ditë e fundit. Në përgjithësisht, dinamikeve e tregut italiske, gjitha lëvizjet që bëhen aty në këto dritarët e transferimit, ndodhë në gjithmonë tregat ditë e fundit. Lidhur moment fundit. Ne e mërë do t'ja apësh vezës në? Është që është mentaliteti italiane. Duke Shqipëria rastë, se Shqipëria më duke të ka bërë këtë mërkatër e jemi në neve kemi importuar shumë gjëra nga Italia. Besoj që edhe këtë pjesën e tre ditë pra nuk ka ndodhur një bisedë sot në drekë që zakonisht ditë firmosur tani në darkë. Ndodhë që në datën 22 fillon Superliga. Klubet shqiptare mërziten për shkak ato që humbasin edhe futen direkt në treg për shkak ditën tjetër. Edhe në Shqipëri ka ndodhur kjo që në momentet e fundit kanë bërë kjo jo vetëm në janar, edhe në gusht, është fakt. Po ndodh që janë marrë ato çka kanë mbetur apo kjo është në janar. Po janari nuk ofron, unë e thashë në fillim, nuk ofron zgjidhje optimale. Është shumë e vështirë të gjesh element cilësor në janar. Ajo që tha tani në lidhje që referohet informacioneve të tij me Sormanin që ai ka deklaruar o më mirë një cilësor ose më mirë mlini këto. Po besoj që do optoj për ata që ka aty sepse ose shumë të strategjisë është shkruar që në fillim. Me atë që sket në kokë Sormanin në muajin janar është e vështirë. E para punës janë sulmuesit nuk i lën e mirë, nuk i lën ata që i kanë. Kështu që ku do vihet Salvador? Te ti thaj që klubi drejtori Partizani bëri gabim për punën e largimit të Skënder Gegës, me që më kujtua kjo pjesa. Pa, ishe kjo drejtori që e mori Skënder Gegën? Atëherë. Ti jemi qik realistë, jemi të njarëve. Atëherë. Pa, ishe Olci që i besoj Skënder Gegës. Ishe nga vishoj mëllë të largimi të njerit. Jo, po them, fëmë të jirë, pra, të ti të largimi. Pa, e mori kjo, a i besoj kjo drejtori. Takte përgjigjën. Skënderin e besoj kjo drejtori. A, po më pyt. Pa. Është një gabim po të duash të amësosh edhe largimi këti trener italian. Një trener nuk mund të alesh 3 muaj të hajshë pas 3 muajve. Të që mori fjetën kombinatit.
3 muaj kanë trajner, apo jo? 90 ditë. Për shikabim? 5 muaj, se filloj herët në verë. 3-4 muaj? 5 muaj. Oke, 5, dhe mbatë të tëndë. Po sepse filloj që një kupat e Europës me ekipin. Dakor, 5 muaj. Është gabim për të largur trajnerin, për të ndërprer të paktën për të lënë një vit. Mirë, kjo është histori e vjetër. Siç është gabim edhe për Skënder Gegen, largimin e Skënder Gegens. Aha. Shumë do të thoshë zoti ky, çfarë do të thotë kjo? Me çfarë se ky zoti do të ishte aftësia ti ta mbante përsëri, ta vazhdonte. Atëherë. Po projektin e ti. Dakor, pra drejtori Partizani gjykoi që Skënderin e mori, e nxorin kampion për shkaqet e tyre që ne nuk i di. Te Partizani nuk mendoj se vendosi njëri. Janë aty është një grup që vendosit. Pikërisht pra them pra nëse pse thoni gjithë thoni që pse hoqi, nuk e hoqi Olci Skënder Gegen. Olci e mori. Pra vendose një grup njerëzish, atë që thua ti. Po. Po nuk mund ta themi tani se ne gjykum sikur e hoqi Partizani Skënderin. Ashtu kanë rënë dakord, nuk kanë qenë dakord, nuk mos kesh kuptim me bisedën. Kemi hyrë në detaje. Ka shumë detaje. Po janë problemet e Partizanit. Partizani i Gegës ishte një skuadër impresionuese. Partizani pa Gegës nuk është skuadër impresionuese. Ka kaq. Pastaj a e drejtoi këtë skuadrën e Partizanit me Skënder Gegën? A ishte prapë Olci Rama Çeburi? Po, kush po kemi? Sa fut? Çfarë do të thotë? Diskutime emra. Ju thaqë që hoqi Olci. Atë ta bëj një pyetje. Ekipit kampion. Bëj një pyetje. A ishte ky drejtor teknik 5 vite që Partizani nuk merr titullin? Ja. Po nuk jo plotësisht 5 vite, si 4 vite. Si ishte Olci? Po pra ka qenë mundagjia pastaj. Po nuk po shkojmë, nuk po shkojmë diskutojmë. Partizani është një ekip historik dhe do të bëjë një projekt. Edhe ta ndërvishi po. Faleminderit më. Jo projekt. Ne po flasim ne po flasim për fakte, më nuk po flasim për Skënderbega i dha Partizanit i dha një një ekip, një ekip që natyrisht në ekipi është në kompleks, gjithë luajnë rol. Por roli i trajnerit me Gegën ishte roli i plotësuar në 100% që Lerda nuk e bëri dot. Masa e bën Sormani. Nuk ishte çështje vetëm me trajnerit, u largua Gegën, u prish, u largua se ka bërë gjë. U largua në tar bazë. Nuk e mendoj ta. Iku Atanda, iku Hila, ishin në nuk e di, bazë të shikoj. Nuk e di. Asani po futi. Nuk do të bëj gjë kjo që ka marrë. Don Partizani nuk largoi vetëm, domethënë nuk ishte vetëm Gega. Po ishte një mekanizëm surprizë. Po ishte një mekanizëm që u prish pra, u prish mekanizmin dhe tha që po tash asnjëherë se morën vesh arsyen dhe nuk kemi pse e marrim, ai tha do të problemet brendshme që po mua ishte një shkëputje që e Partizani tregoi koha e vuajti. Tash ti, domethënë, se çfarë do të bëjmë nesër nuk e di, por që e vuajti e vuajti. Do ta vuajmë për mendim, do vazhdo ta vuajmë. Nuk e di, unë shpresoj që ose është një klub i rëndësishëm, ai i duhet po ama që ne nuk kemi ekipin Partizan Gega, nuk e kemi se vetëm ai ka ikur në kuptimin e organizimit. Aty është presidenti shumë i nderuar, aty është drejtori shumë i nderuar, aty janë lojtarët që janë. Trajnerisë është, ika e trajnerit, këtë mozaik e dëmtoj. Sepse... Po njëse u thoni e ka zëvëncuar Lerda, unë themi jo, dhe s'kur tishtë Lerda, unë e kam thënë që mua s'më ngrof, a i sa ngrof të Gega. Ky që do vi nga ty. Do sta fitarët, nuk janë dera. Jo, nuk e di, ç'është do të thonë, ne shohim çfarë bëhet në fushë si luajnë lojtarët. Kjo është presidentët e ekipeve janë shumë të paduruar me trajnerët. Okej, mirë. Kjo është histori e vjetër. Megjithatë, Marini vrasë shkojmë tek prekja. Ka pse jo thë bra. Ka lëvizë më thonë. Është një surprizë. Vetëm lesh me fole? Intern fal. Po nuk e fiton kështu debatin. Po ne do të di çka kanë dispozicion janë akuarium, çka çapesh. Me përvojë ndime mediatike, prekja më par, Shyti, Saladori. Vazdojmë. Me sa ka mundësi përvojë. Nuk kanë përvojë. Po dakor, çofi. Dhe shumë pak ka ngelur. Se ka zgjuar bujar. Marin, ka një pyetje shumë interesante. Ka para Superliga për ose klubet pretendente kanë buxhet aktual ose në përgjithësi gjatë janarit? Apo është ideja kur ju duhet të gjejmë njëherë? Buxhetet, shifrat nuk janë ato që kanë qenë vitet më parë. Sa vjen të kurën? Po të kurën sepse... Edhe pse duket sikur investimi është më i lartë. Shiko, goditja e madhe që mori Skënderbeu e ka prishur pak ekuilibrin e tregut në Shqipëri. Sepse ishte një skuadër që mbante lartë përveç cilësisë edhe pjesën e tregut nga ana financiare. Kështu që në momentin që rrëzohet një nga të mëdhenjtë, nuk ka shumë vetë që ndjekin nga mbrapa. Kjo detyrimisht ul edhe shifrat për lojtarët. Flasim për pagesa sepse në përgjithësi nuk kemi kulturë për blerjen e drejtës transferimit, domthonë kartoni që i themi ne. Klubet shqiptare janë të varfër për blerje kartona. Asnjë blerje e madhe, asnjë lojtar. Janë të varfër për blerje drejtën e transferimit, se s'kan buxhetet mjaftueshme për të blerë drejtën e transferimit. Ose nuk kanë as bindjen që të blejnë drejtën e transferimit të lojtarit sepse kanë treg për ta shitur. Ka disa dinamika që e to pa favoritë cilësia do të thotë cilësia kampionate të tjera.
po po kemi çfarë këtu herë. Po pa tjetër se me cilësim vinë gjitha këto këto mendime që arbitrat tash po i rendisin significative. Po arbitrat pra arbitrat pika ime dobët një pyetje të shpejtë Eltonit se un kjo është pjesa që më intereson kjo. Peshq të lirë në det domethënë që janë të gatshëm për merkato emra që janë. Po ka lojtar për shembull që DNA-n tim janë procese. Jo, në proces gjyqësor me klube për mos pagesa që do dalin të lirë. Po flasim për lojtarët e flamurtarit dhe luftëtarit, dy ekipe që e përmenda që janë duke që janë kolaps financiar. Ku për shkak të mos pagesave mund të dalin lojtarë të lirë nëpërmjet dhomës zgjidhjes konflikteve. Nëpërmjet mos përmbushjes së kontratës së klubit. Ja lojtar pa paguar 3 muaj. Lë shudi. Si sindikata, bujar. Ku është sindikata? Jo, ka lidhje. Nëpërmjet pasalidhjes sindikata. Ka lidhje sepse ata e kanë trumbetuar me forcë në studio. Ktu është dhe kontrata në studion e pressing. Çarçan, e di dhe Eltoni. Që do mbrojmë të drejta futbollistëve deri në mbylljen e kampionatit. Në Itali dhe në Spanjë, po? Pagat e futbollistëve për 2 vjet depozitohen pranë Federatës Italiane të Futbollit. E dinam se dini. Pra nëse ti klubi do të shton. Ti ke aty rrogën. Tu s'ke njerëj. Ti ke muaj pa paguar lojtarët. Dgjoj, po janë ta mekanizma që nuk klubet edhe në rast se kanë pamundësi financiare në botën e perëndimore i drejtohen bankave që u japin garanci për ato pagesa që pretendon ti. Po është mekanizmi, ne këtu s'kemi ligjin për sport. Çaçan, që ti me që s'me rrogën. Ka shumë po do të jesh federata. Po ta bën çështje, të pa bllokuar. Po, te dhoma zgjidhjes konfliktit. Mirë, ajo garantia që shkojmë tek pika e dobët dhe Angelit, arbitrat, jo Bujari, po. Lojtari më pikant në fush. Duke qenë se ja kam ushtruar gjithë këtë pyetje, çfarë note i vë arbitrave për performancën e tyre në këtë gjysmë sezoni? Ndoshta nuk mund ta them notën, por pse keni kaq të vështirë të vini një notë? Jo, ta shpjegoj, do ta shpjegoj edhe këtë, sepse ne kemi vlerësim tjetër notash për arbitrat. Pikrisht nga vlerësimi juaj, nga këndvështrimi juaj. Të tjerët kanë notat e shkollës që e marrin nga 5-a deri në 10-a. Ndërsa ne notat e këtyre nuk kanë rëndësi momentalisht. Vlerësimin me notën si kanë. Metaforik. Okej. E kuptova, po bëj sqarimin për katër. Po se gjithë janë shkalojnë pak të gjerë. Mendoj që arbitrat nuk janë pjesa më dobët e kampionatit. Në atë 5. Them që mund të jenë mund Në atë përgjësi, o të lutem. Ata që si janë vetë arbitra janë shumë gjak ftohtë në vlerësim. Të themit drejtë, nuk janë pjesë. Të thashë çfarë, gabime do ketë. Problemi është që ato gabime mos influencojnë në renditin e ekipe, mos influencojnë në rezultatin e ndeshjes. Këto janë gabime pasaj që rëndojnë shumë. Po kanë influencuar bujarë. Por, gjatë lojës, kanë influencuar bujarë. Me qenë se më the të rëgove çfarë, edhe ke Barcelona më the kishte gabime. Do t'i shofin. Pra, janë pjesë e lojës, duhet të them që janë pjesë e lojës, jo pse jo se është mirë që ndodhin. Janë pjesë, nëse bëjmë pak qëllim, duke bërë me qëllim. Problemi është që këto gabime mos jenë me qëllim. Nga 1-shi ke 10-a do notën apo nga 8.4 që fillojmë ne edhe deri më. Nga 1-shi ke 10-a un them që arbitrat janë ke 8-a dhe më lart. Dhe nuk diskutohet që janë pjesë e mirë, pavarësisht thash sa gabime në vendon. Dhe nuk janë ato që kanë vendosur rezultatet dhe klasifikimin. Po kur kjo gjë ka ndodhur, ka patur dënime? Dënime konkrete? Dënime ka plot. Tani pyetja ka qenë shumë në çdo javë, në çdo ndeshje ku gabohet, ku arbitrat gabojnë, ka penalizim. Gjerë, pyetja ka qenë shumë kompromituese sepse ka penalizim. Është pyetur pikërisht vlerësuesi Jo, vlerësimin e arbitrave. Unë e kam bërë çdo parim të pyetje dhe ja bëj pikërisht fatyrë që vlerësimi bën vëzhguesi që është ndeshje për ne bëjmë kontrollin për atë vlerësim që ka marrë ai kuksi te uta. E mamë në ndeshe. Nuk po bëjmë analiza të ndeshe. Ti thua 8 arbitri. Arbitri asaj ndeshe. Po sa ndeshe ka në përgjithësi? Jo 8 arbitri. Unë nuk thash bën gjatë ndeshe, mos. Sa ndeshe ka në vjen zhvillim. Çiko për atë 3 pikëshin tani ishte ndoshta të uta në vend të. Në të lalem zhvillim të ndeshe. Mund ketë gabime në 10 ndeshe. Ka 100 ndeshe, ka gabime në 10 ndeshe. Jo, ndërsa unë them këtë. Një arbitër ose që mos ta marr tek për tek, ha se. Jo, jo, se ka. Jo i them, ta, jo pikëshin. Arbitrimi nuk e ka prishur garën si vetë. Ashtu. Në përgjithësi, dhe arbitrimi është i mirë kur gabimet në ndihmë të një ekipi dhe në ndihmë të një ekipi janë 50-50, 60-40. Kur bëhen 90-10, pastaj aty është problematika. Për shkak Kuksi ishte me Teutën ishte problematik, po është një ndeshje. Në nuk ka pasur drejtë, nuk ka pasur Durrësin Partizanin tani. Nga penalti për Partizanin, jep penalti për Durrësin. Kush ishte penalti? E donove Partizanin. Nga penalti për Partizanin, ja dhe Durrësit. Kush ishte penalti? Në ndeshje 2 nuk janë. Mos të bëjmë. Ti them tjerë. Nuk ka të tjerë. Është bëjmë violën e aty në rastin. Ne ditë them gjithë rastet. Partizani si vjetëm për Partizani Bylis, Stadium Dinamo, Selmas Termasi,
2-0 për Partizanin, ja në lok gola i pa pik turpi, i këmë barëzën pasë. Mirë, po janë gabime këta. Raste, mos i po t'i marim një me një, nuk më barëm dërë nesër, por raste cilat freskojnë në memoria. Mirë, kemi kohë, do të rikthehemi pak më vonë, më Violave, me që kemi bujarin këtu, po me që ishte një super ndeshje, duket që po vinë lëkundjet të kë stoli Barcelonës, sepse Valverde humbet drejtën për të luajtur finalen e Superkupës me një format të ri për balë Realit. Ishte mundësia për të parë një El Clasico, por jo, do të luajt Real Atletico Madrid. Flasim pak për Komitetin Olimpik, edhe si ish antar i Komitetit Ekzekutiv, pak të në anën hierarkike, duhet pak aktiv në debat. Shyti, qarë ndodhë realisht dhe pak të në bisedën që ka pasur në fund viti me prezidentin Bezhani, këthu, në asim moment, Bezhani nuk ka deklaruar që është vjedhur, por është abuzuar. Situata është agravuar, është një situatë qesharake, për të ardhur keq. Nuk do të afonte me gojën e ti. Situate turpshme kjo që po ndodhë në Komitetin Olimpik, situatë e cila ka degeneruar në topi e shihimi penaltin do të gjua ju. Nga të dyja palët. Jo, mua personisht nuk më habit, sepse kam pak të 20 vjetë që shikoj që ndodhë me Komitetin Olimpik, dhe për mua ishte një rrjedhim logjikë asaj mënyre të sjelljes, mënyre drejtimit, mënyre të funksionimit. Ju e mbani mend që Kokshi për vite me radhë, refuzonte të regjistrohej në gjykatë si person juridik, që ishte një nonsens i plot. Që refuzonte? Nuk e di, asnjë se kam marrë pse, po ishte shkelje ligjit të sportit, shkelje të kodit civil, shkelje të kartës olimpike. Dhe se thoshte kam një vendim të qeverisë 94 që më ka krijuar. Më jo çfarë paradoksi, që ka krijuar një organizatë sportive, domethënë me vendim të qeverisë. Që këtu më në fund u firmos nga ish-ministri. Më në fund u regjistruan gjë. Kaloi pa vënë re, sepse për fat keq në Shqipëri gjërat që janë kanë, ne nuk kemi kulturën demokratike drejtimit të federatave, të organizatave sportive, ky është një problem i madh. Vjet Kokshi s'ka bërë asamble. Që Kokshi të mos bëj asamble vjetore, që nësoj që mos mlidhet parlament. Teknikisht duhet thoshte ministria që me që s'ke bërë asamble, ti nuk e drejt më të funksionosh, unë nuk t'jap fonde. Nuk i tha një gjë, vazhduan edhe si vjet, me zi e bën asamblen dhe asambleja, vetëm ditë në fundit, auditi, ne e shajmë sa duash Federatën Shqiptare të Futbolit, për Federatën Shqiptare të Futbolit një muaj para, i qonë gjdo antari dosjen me gjitha dokumentat që antari ta lexoj, të marë i qëndrime dhe vinë asamblen, me rendin dhjës. Në Komitet Olimpik, auditi, me insistim të presidentit, ka ardhur ditë në fundit, kështë pareqitur në asamblen. Dhe në audit janë të shkruar dzesa mbi të bardhë një sërë problematika shumë të mpreta, të cilat ishin një pjesë e atyre që pastaj u rezultuan, dhe që ndodhi? Ndodhi që një ditë bukur presidenti Komitetit Olimpik, i cili ishte Benjamini e atyre që e këshin zgjedhur atje në komitet, sepse me nduan që mund të bënin qatë donin me Bezhanin, pra ndaj nuk preferuan Trebickën, që ishte tjetër nivel, me nduan që... Një ditë shpërdeu. Presidenti pa që do më dhe nuk mund të vazhdoj këshu, presidenti vetë nuk ishte i përfshirë në këto gjëra, por ama ishte abuzuar me emrin e ti, në pozicion e ti. Edhe me firmën. Edhe me firmën. Edhe ka firmosur. Jo, ka firmosur, po për shumë, po, ka firmosur, apo jo, në mirë besim, po për shumë, auditi thot që në 38 raste, 10 raste, që statuti e ka duhet firmosi presidenti dhe sekretari, kanë shkuar vetëm e firmën e sekretari, dhe ka auditit shkuetur, në 10 raste, e tjera, tjera, që vetëm kaq, që janë gjiruar, janë levruar para, pa dy firma, vetëm kaq mjafton për të shkarkuar në vënd, sekretar. Nuk ndodhë, po të dëgjë, po të ndjek, e kam ndjek, do të... është e shkruajtur në... E i dëntari kom të ekzotiv? Jo, ish dikur. Jo, shiko, auditi i brëndshëm, jo auditi i jashtëm. Me le, në këtë pik, si ka levruar me një firmë thesari? Li ka levruar, jo thesari, banka. Firmë është dhe bëzdur në bankë. Po, pra, po, i ka bërë, i ka nëzirë auditi, më në të që unë nuk jam pjesë auditi. Që ka shmëduri? Po, pra, që mëduri është. Përndaj po flasim për një moment që janë këto detaje. Ose kanë vendosur të japin para federatave, pa një dokument justifikus pëse, dhe pa marë në këmbim se ku janë përdorë këto para. Të është ti, unë nuk po merë në të detaje, unë më të bëjë një pyetje shumë të thjeshtë. Pse nuk është Federata e Futbolit Antarë e Komitetit Ekzekutiv? Pse nuk është Basketbolit? Shqyqyrë është Volibolit? Antarë janë. Jo, Antarë Komitetit Ekzekutiv. Sepse nuk janë votuar? Jo, një sekundë pra, po. Pikrish, si mundet ti?
se nuk janë votuar nga asambleja. Nuk janë votuar në mbledhje në asamble. Jo. Kandidat për anëtar komiteti. Jo. Disa duhet ishte, në statut që federatat e mëdha futboll, basketboll, voleybol, peshqitja që është olimpike do të automatikisht anëtar. Olimpiku special do të jetë dhe pastaj pjesa tjetër ta zgjedhin tjerë. Përgjigjja është se Leon Cio. A dini kush çfarë është Cio? Cio nuk ka zgjedhje fare. Cio janë me kooptim. Kujt po tash i lutem? Përgjigjja që japin pra sport. Ata që japin përgjigje. Ata që japin përgjigje. Gjigja thotë kë. Zotë Shyri. Ata po Cio, ke parë në një asamble ti që përbëhet nga organizata, ë, që të ketë anëtar individual me drejt vote? Po këtë lejon Cio? A ka kokshi, ka 11 tiu. Titujt individual, po. Stejohet pra. Zotë Shyri, tash më thuaj ti mua, po këtë lejon Cio këto, e lejon Cio, se lejon Cio. Zotë Shyri, për argumentin që the, nuk thash për të. Mos e mos e shartis me këtë. Mos e shartis më shumë ditë. Cio, nuk kam ditë. Mos zotë lutem. Mos ka ndjekur presidentin. Shartove një gjë me një gjë tjetër. Çfarë, kush është tjetër? Për çështën, më fal Salvador, për çështjen që duhet ishin automatikisht antar komiteti. Ora unë them mendimin tim. Pra çështja është dhënë një përgjigje. Jo, një sekond. Është dhënë përgjigje për politikë të bazuar. Mendimi i është i bazuar mbi rregullat ndërkombëtare. Nëse ne bëre pak. Jo, për të. Në rregullat morale që nëse Kokshi është pasqyrim dhe përfaqësim i sportit shqiptar, apo jo, në numra futboll, basketboll, voleybol janë 98% e sportit shqiptar, dhe nga këto tre vetëm voleybolli është antar, në cilësi peshqitja, mundja, atletika, janë olimpist përjetësisht dhe këta nuk kanë përfaqësues në komitet. Dhe është bërë politikë e qartë dhe dikush janë. S'po them emra, njerëz që s'kan asnjë lidhje me. Tash kam një pyetje, zotë Shyri. Disa vite, po themi 27 vite që kemi demokraci, pse nuk është krijuar organi më i lartë i gjykimit kasi pranë. Është, shiko. Salvador. Është policia këtyre që janë me komitet. Po pse, kush është arsyeja? Po sepse se duhet më Salvator, sepse ka qenë një kas, po, ë, i cili e di çfarë ishte pjesë e një institucioni që nuk ishte regjistruar në kas. Domethënë, kushdo që shkonte në kas. U regjistru tani. Tashti debati është ky. Do i propozojnë federatat apo do i caktojmë ne? Erdhën propozimet nga federatat, i hodhën poshtë tani jo. Okej. Tani zgjodhën njerëzit e tyre. Rim tek çështja. Atëherë ne do vazhdojmë të jemi pa gjykatë aty. Atëre, pa gjykatë sportive. Ne unë mendimi im është ky, që duhet dikush që është arbitri, që në Shqipëri ka qenë gjithmonë shteti, ku duhet të jetë, të marrë statutin, të marrë ligjin dhe thotë 1 2 3 4. Pse s'ka ndryshuar shteti deri tani? Sepse është i pafshi. Është i pafshi shteti. Atëre, zonjë Xhaçani. Deklarata është një sekond. Konstatimi i shytit për të bënë lajm, është rëndësishme. Lutem 1 minutë. Sepse si mund ti ta lësh Komitetin Olimpik të mos bëj stat asamblen dhe ta financosh prapë? Si mund ta financosh një organizatë? Në statut, asambleja është organi më i lartë drejtues. Po. Me ligj dhe me statut. Presidenti është përfaqësues i asamblesë. Jo. Presidenti është chairman, është drejtues i komitetit. Dhe përfaqësues i federatës. Po, ke drejt, e thash gabim. Po, në asamble nuk ka vot presidenti. Ke drejt. Tani, a ka mundësi, unë dëgjova presidentin Bezhani tek emisioni juaj. Unë nuk kuptoj. Ai tha disa gjëra shumë të rënda që më duken si në filma me ekspertë. Më kanë mbyllë derën, tha. Por ishin të vërteta. Po, më hyn mrena. Po tash kjo ku po më disa kanë bërë. Kam mbyllë mbledhje, kam mbyllë mbledhje. Janë vetëm ta 6 veta që janë pjesa që kanë një vot më tepër se gjysma dhe kanë thënë pezullojnë presidentin. Pastaj është ngritur presidenti ka pezulluar gjithë këta. E kupton se do të pezullosh presidentin? Po. Presidentin e mbron e zgjedh asambleja dhe e shkon asambleja, po. Ë? Po. Edhe nuk u bë buj. Imagjino larg qoftë që në federatën e futbollit mlidhej. Do me thënë aty që ka aty që ka stafin që ka bërë sekuriteti këtu është Jaku, njësoj, e? Fillove ti. Nuk është ai. Do me dalë në Serbiani, drejt sa kollë. Atë dëgjoj. Këto, jo, këto apo si nisën, mos ka lot. Do të bëj dakord me në rregull për opinion. A bëre një duhet të ngjosh. Po. Atëre, do me thënë, në të gjitha veprimet e Federatës Futbollit respektohet statuti, respektohet ligji. Se si pastaj këto janë të interpretueshme është çështje tjetër. Apo jo? Nëse nuk janë regjistruar në gjykatë që u bë debati i madh, dikush vendosi që kjo quhet. Edhe unë jam që duhet ishin drejtuar në gjykatë. Apo jo. Ndërsa ne nuk po flasim, ndërsa këtu ai është president, ky është sekretar. Nuk ka lidhje president me sekretar, është diferencë abisale. Presidenti është president. Sekretari është një kush është më sekretari i rast. E propozon presidenti dhe e zgjedh komitetin, si ke futbollit. Në gjitha organizatat funksionon kështu. Jo, sekretarin e futbollit e mërkur. Po një pesh, një pesh. Po, ai është. Edhe ti ke një asamble. Jo, asamble. Po.
Shiko, ideja... Dhe unë tani erdi CEO vetë dhe tha, nuk mori përsi për fare për të mbrojtur asë njërën pala... Ju nuk erdi, dërgoj letër, dërgoj letër. Po, zidhe një vetë, thami disi ush. Jo, jo, një sështë. Jo, jo, po, shkëtë nuk të kushtëm. Se ka ardhur një reagim ndërkombëtar. Shiko, ka një problem, ka një problem. Pra ato gjëra që janë të shkruetura në letrat shqiptare, pra ato gjëra që janë të evidentuara këtu, nevoja për të marrë arbitrin ndërkombëtar është dytësore. Dhe arbitri ndërkombëtar nuk duhet të diskutoj apo të gjykoj nga informacionet e një spalë, po duhet të ketë në tavolinë siç ka pasur edhe informacionin që sportistëve shqiptar, dieta që jep CIO, që janë lekë të huaja, ju tatohet 15%, që është një idioci. Kush e provon këtë? E kanë nxjerrë mund të shkruajë nga auditi. E ka shkruetur auditi. Që? Janë bajtur 15%, sepse kur nuk kanë sjellë dokumenta justifikuese. Që dokumenta justifikuese? Ligji, vendimi qeverisë për trajtimin ushqimor, që është e njëjta gjë, thotë 25.000 lekë ditë, nuk kërkon nga sportisti të çojë faturë për t'ia dhënë. Sepse dihet kush është sportisti. Trajtimi ushqimor, dieta, nuk tatohen. Vironi pretendon, dhe do t'a vërtetoj, sepse sot që flasim është regjistruar në prokurori kallëzim penal, shpërdorim detyre me abuzim fondesh, që është vjedhje, është regjistruar e Nxori Gazetës sot, Panorama Sport e Nxori, unë e kam parë në atë, të e firmosur nga prokuroria e Tiranës, që është duke u ndjekur, për këtë qështje, kur të vërtetohet... Po është në fasë para prake, e timore, dhe normal. Po regjistrua, do më thënë që ka pasur prova bindësin që është qështje që duhet ndjekur. Se për dyshe thonë, nuk e trajtojmë se nuk kemi fakt. Po kjo është qështje që unë nuk duhet merem, se është një qështje që nuk zgjidh qështje. Nësot që flasim, presidenti i pari, komiteti i dyti, dhe gjithë administrata që nuk është më sepse presidenti e ka shkarkuar punët e tyre, apo jo, duhet tonë faleminderit deri këtu, ne po ikim të mlidhet asambleja, të bëjnë ndryshimet statutore, të heqin këta individët që kanë drejt vote, se është skandal, që 11... Ka shkarkuar pa mbrekuar Rumin, në? Se dhe ka është skandal. Jo, ka zëvëncuar, ka vënë të tjera. Të shi, nuk po flasim për partizanin, këtu mos folë të... Ka mbledhur atë presidenti, ka bërë tre mbledhje, nuk ka nardhur antarës. Shizë e mënësatit, nuk qëtë mbledhje, pas ka e kërë Rumin. Që e kërë Rumin, ka thiru mbledhje, mës ka nardhur. Ata ka nardhur, ca ka nardhur, ca s'ka nardhur. Ata i s'ka nardhur, ka shkarkuar, ata ka zjetë tjerë. Më cire në kokët vetë, më burë, që o si ka zjetë tjerë? Po janë listën atyre që janë votuar, më janë është lista e votuar. Tani kod në këtan, e ka në këtë pikë që nuk konsiderojt e vlefshme kur sprocojt kuorumi. I kujtë? I mbledhjes që ke thritur. Që ke thritur për? Kusht ta jesë sprocojt kuorumi? Po se tre vetë që ishën pra? Ore, ata njës që nuk vinë në mbledhje, janë individ. Po pra. Nëse zvjen... Po qëhet e vlefshme kur sprocojt kuorumi? Jo, mbledhja nuk merë vendime. Po mosardja jote registrohet. Mosardja jote qëhet duke ardhur dhe tre mosardja ikën, vjen tjetëri. Është individuale përgjithësia, ndërsa Vironi nuk ka marrë vendim në asamblet për jashtoj njëri. Vironi ka registruar, ka thënë, në 2000 ka nequr mua se unë mungova 3 mbledhje rresht. Nuk morën vendim. Thanë, nuk është më, kjo a i mirë pafshën. Me gjitha të, Shudi, me gjitha të Shudi, janë mbledhur 2/3 e firmave. Është akt statuar. Shiko, si është puna. Statuti thotë që nuk mund të bëhet as i mbledhje komiteti, po se mbledhje presidenti. Janë bërë mbledhje komiteti pa thirrur presidentin. Komiteti ka shkarkuar, ka pezulluar presidentin. Po. Në momentin që ndodhin këto gjëra, këtu ka hyrë në një fazë, pra, presidenti ka zëvëncuar antarët që nuk i kanë ardhur mbledhje. Presidenti ka shkarkuar sekretarin, apo jo, dhe ka zgjedhur, me komitetin e ri, ka propozuar shkarkim nëse, ka zgjedhur tjerin. Pra, është një, pra, ne po themë, Në ka zhjetër tjetër, kush është tjetër që zhjetër? është zhjetër një tjetër. Janë tarik që ditë bashkja këtë shkodrës. Nuk e kam prasur. Po. Shënë si ka do nuk është të ashti. Presidenti kickboxit atë dishka e tjetër. Sportit e të përpara. Atere, në këto kushte ne kemi dy rrugë. Ose të presim gjyqet që zjasin 2 vjet, apo jo? Ose? Ose të hy dikush dhe të thotë... Kush është këtë dikush i pra? Për mua është Ministria Sportit. Po ti the që është komplet i paftë. Jo, jo, unë them, dhe tani ka të reguar këtë. Nëse do të ashpëtoj fytyrën e sportit, duhet të thotë, unë të kam dhënë drejtën tjeshtë Komitet Olimpik, unë të revokoj dhe i sa të bësh zgjedhjet që duen edhe veprimet që duen. Po mos ndoshta Ministria i referohet asaj korespondencë të ardhur nga ndërkombëtarët. Shiko, korespondenca e ndërkombëtarëve është kjo... Këtë të cio, cio i shparë, po cio, është cio. Ata që flasin në emër cios, bëjnë këtë gjithë se bëjnë cio cio, nuk bëjnë cio. Është e letër, mo. Po, më po, letra është në varësi të qaj këtë quartë ti. Nuk bëhet
e di çka ka ndodhur, e di çka ka ardhur, mos e çoni çështjen në gjyq, mos e bëni çështjen mediatike. Dakor. Pra, CIO ka politikën që gjërat të zgjidhen dhe solli ato 10 pikat apo jo. Dhe kur shkoi presidenti thoshte un dua zyrë, i tha nuk ka zyrë për ty në komitet, e kupton ti? Nuk ka zyrë presidenti në komitet. Kur i tha më jepni letra, ti kontrolloi, tha nuk ka letra për ty, zonë pjatë. Ta një sekundë, se kjo tash kjo ky vetëm komitet nuk është. Ja një minutë. Kur i thot president nuk kam zyrë, presidenti thot policin, se ka organ shteti. Po pa e ka thirrur. Po një minutë. Ka mbyllur derën edhe ka mbyllur brenda mbrëm edhe nuk ka ndalë. E ka thirrur. A ka policia? E ka ardhur këtu, po s'mund të shyhet derën policia. Po patjetër shyhet derën. Derën e presidentit. Po zyresh presidentin. Po pikrisht, pa pikrisht, kjo është çështja. Dhe ti ke marrë. Edhe Edica Delaj, Edica Delaj ai është për të tamam palo sekretar, dele thot, po hyn me dhun presidenti në komitet. Zyrën e vet, zyrën e vet. Po hyn, presidenti është presidenti, ha? Po hyn me dhun. Zyrën e vet. Ka lajmëroi mediat, mbrëmë tha, hajde ti tha se po rik presidenti ke dera e komitetit mbi përtyr. Çfarë, pse do të thotë çfarë? Zota pranojmë, po është gjë politike. Siç është vënë ai presidenti politik aty, thënë se politike. Mirë, kjo është histori, kjo është histori, kjo është amendim ose opinion. Gjithsesi, në këtë pikë tani. Kujtërisht deri dje nuk ishin kaq konflikt politik bashk as sportiv. Janë mbledhur thash pra 2/3 të firmave. Të kujt? Të asambles. Asambles. Për të bërë asamblen. Për të bërë asamblen janë zakon. Shikoni, shikoni, jo, shiko. Do të thotë Gerdi, jo, jo. Po jo më është histori zimor. Po më di. Po kurrë ti pse më thua jo? Po një sekondë, një sekondë. Dio tash Salvatore se kanë qenë antar komiteti. Edhe do jetë. Kupton çka ka disa këta kanë ndarë. Kupton çka statuti kanë bërë këta? Asambleja e jashtëzakonshme me sa mlidhet zakonisht firma? 85. Jo, jo, me sa mlidhet, jo sa vendos, me sa mlidhet? Me 1/3. Apo jo, është rregull ligjor universal. E di si e kanë vënë këta asambleja? Me 2/3. E kupton ti? Po me 2/3 ti merr vendim. Ti e thret me 1/3 dhe e diskuton dhe aty pastaj merr vendim me gjysmën sipas se këta kanë vendosur në statut. Po në rast se mbledh me 1/3, 2/3 e 1/3 marrin vendimin? Jo, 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 jo. Kur 1/3 e përgjithshme, e përgjithshme, e përgjithshme. 1/3, 1/3 vjen, e thret 1/3 vjen vetëm 1/3. Jo, jo, jo. Një ka të drejtë 1/3. Një sekondë, një sekondë. 1/3, po ndoqë. Ka drejtë të thrasë. 1/3 ka të drejtë të thrasë. Po, nëse nuk vjen 50% e asamblesë, nuk bëhet mbledhje. Okej. Po kur ti thua, kur ti e kupton ç'a çmenduri është kjo në planin institucional, duhen 2/3 e firmave. Ti me 2/3 e ke marrë vendimin. Ti të duhet 1/3 për ta thirrur, pastaj diskutohet e vendoset. Nuk mbliven 2/3. E kanë shkruajtur këtë, më thonë. E kanë çka bërë, kanë futur individ me drejt vote. Domethënë 12 veta votojnë, saç është Federata Voleybollit, Basketbollit, Atletikës, Gjimnastikës bashkë. Kam ta 12 individë. Çudira shqiptare? Jo, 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 nga vita 12 individ. Titull individual që. Nga rruga? Titull individual. Nga rruga, ata personalitete janë. Po i thonë që dy individ. Asnjë vetëm. Vetëm janë personalitete me kontribut në sport. Po e kanë statut që kanë drejtë. E di si është kjo? Salvador, Salvador, Salvador. Kontribut në sport. E di si është kjo si kombëtarja? Si kombëtari që po flisim. Po. E kupton? Po. Dua ata, unë se ta dua. Ta dua unë. Me jetë dëshirë do të bëhet asaj. Gjë, unë mendoj kështu. Një sekond lutem. Lezi më ndodhi. Nuk e fiton debatin. Unë mendoj kështu. Jo, nuk e. Edhe tek Federata e Futbollit, edhe tek problemet që kanë qenë vazhdimisht, edhe tek Kokshi, që kam ndjek vazhdimisht punën e Vironit, Bezhanit, dhe më ka shumë keq për ato që i ka ndodhur. Ja disa gjëra për shembull që thotë ishte të mëshme që të firmosin sekretarët dhe shkojnë pra është është shkruajmë në audit. Po për, e besoj. Jo ka të tjera aty sa dush. Të lutem. Po them kjo është ushtrim. Të lutem. Unë dëgjova edhe Vironin të emisionin juaj dhe është vërtet kjo që thotë. Po edhe me ato që ka ndodhur edhe në shumë federata, po sidomos te futbolli që me shpërblim, me shpërblimin që janë bërë, që kanë shpërblyer edhe Tosin, Tos Puntorin, SPAK-u do të jetë organi që ka për të zbarë të gjëra. Shiko, nuk ka nga çkën pashu ke SPAK-u. E di kush është ndryshimi? Po e thon nga qefi. Që Eri nuk rihet dot pa fare. Po jo është fak jo. Salvador po çave në SPAK do të jetë ai do të jetë atë UEFA. S'ka asnjë informacion për UEFA. Jo, UEFA s'ka asnjë informacion. Do hyn UEFA fare aty. Federata shqiptare e futbollit apo jo? Mund të shpërbej, nuk i di. E di që domethënë ka një buxhet për administratën që është, po ama bën një aktivitet gjithë vjetor në tetë, ku di unë sa kategori, bën kombëtarët dhe tjerë. E di çfarë ndodh me Kokshin se gjitha këto janë llafe kur vim ke sportistët. Majlinda Kelmendi, që është ky, vetëm për këtë duhet ikni gjithë në shtëpi. Ata, gjithë. Që ka i parë deri fund. Erdhi dhe tha, "Më jepni 30.000 dollar ta të bëj për Shqipërinë stërvitje dhe garë." Dhe këta i than, "Nuk kemi 30.000 dollar."
dhe Majlina Kelmendi shkojnë në Kosovë, mori 30.000 dollarë dhe doli kampione olimpike. E di se sa ndajnë këta bonuse kështu honorare në vit për administratën? 24 milion lek. Të reja. Turp. Jo, vjetra. Turp. Pa 30. Sigur këtë mos i jepni vetë. Dollarë që i bani tek vetë. Do kishim ne sot një medalje olimpike që se kemi. Se kemi burr. Ose kemi atë don Carjen Brikenin që smer lekë dhe shpërbimit, kemi atë djalin që qante mbrëm atje ka që qante ose kam. Këta janë dhe di çan dot, i kanë rrogat skandal. I kanë shpërbimet skandal. Ë? Bredin, bredin shkon katër katër sportist dhe tet zyrtar. Me gjithë gratë me vetë. Sa vite ka stavë? 23. Sa? 23. Stavri? Po. Ok, me gjitha të shyti zidhja, për të mbyllur zidhja, në që rekomandon? Zidhja, për mua, unë e kam shkruaj, edhe ne, se po doli këpër të marrë sport, është kjo. Është se po doli, është sa bukur e tha, po doli. Ok, Salvador, që ndrëku, po doli. Edhe shkrimi i po doli. Jo, ti eshi bindur në qofë se kërëredaktori ta ka planuar, kërëredaktori është shumë skrupulos, shumë korekt, do të botoj. Dhe kjo po doli është pak me pak prapavi. Ta mbaroj analizën që të mos kryosh asë një loj po doli në sesin që është përgjësi dhe detyr e kërëredaktorit, shikoj se qa artikuj shka dhe qa nëzirë, po jo se do bëj qënsurë. Në në thash për qënsurë. Thash po doli se unë nuk e dhja do dalë. Një agent botimesh. Nuk jam pronari, ti mund të kesh këtë aksesi që ato që të qosh të abotojnë nesmen. Për kokëshin jo. Jo, jo. Qarçan, kjo regulohet. Jo, jo, për këte gazetën e panoramat. Me qartë, me qartë. Qarçan, mos jenë më shumë se dy mandatet. Ajo që duhet bërë është kjo. Të ndërhyet objektivisht, ligjërisht për ta zgjidhur. Po e le ta zgjidhin ata mes tyre, do vazhdoj sherri dhe balta që po jetë një tjetërit nuk është më balt për ta, po është balt për sportin shqiptar. Dhe është akti i fundit i seriositetit të sportit. Nëse nuk kemi zot, trëngullojmë dhe kokshin, do vazhdojmë me dy federata gjimnastike, me dy federata. Që kemi pasur kushtin sa federata me këtë situatë? Këpo investon lobby Vironit për të quar president? Nuk e di. E di, unë e di që e di. Po vetëm atë thuaj. Nuk e di. Po jo më jo, po e pyeska. Dhe kërkoj ndjes i përmendemri që për mua presidenti ideal do ishte Ilir Trebicka, për mua. A i ka kandiduar njerë? Jo se nuk ka tjerë. Se Vironit i mbaron mandati, i kënë sikën a ishë mandati fundi. Për mua, në këndvështrimin tim, një person sportist i math, një person me një background, drejtimi, organizimi të përsosur, nuk ka një i që të top një laf jo superlativ për të, dhe ja kam thënë Bezhanit në diskutim kur kandidon dhe i kam thënë unë të kam shok gjithë jetën, po ama jam për të. Sepse me ndoj që aji është edhe në kraune e mbështetjes qeveritare që i duhet, apo jo, pa tjetër sportit, se këto teorit që sportit dhe shtetit nuk duhet bashkëpunojnë, janë armisore. Shtetit është, në Federatën e Futbol Italiane, zgjodh presidenti Konfindustris, se për ndryshe, ti nuk do jesh armik me qeverin. Kështu që për mua ishte, se që do ndodhe nuk e di, për mua duhet zgjidhur njerë, duhet të mbajnë përgjësit gjitha ta, që nga presidenti pari, dhe të këta që kanë shpërndarë fonde në format më të që e dini mu që sekretari ka drejt paguaj 5.000 euro me firmën e vetë. Dhe nëse ishte shpenzimi 5.000 euro, e ka ndarë në 3 nga 5 dhe e ka bërë prapa i. Pa, aty është bërë, do një këshu, një parë. Ku e di unë? Ja, ku e di unë, aty është bërë qëfarë? Shiko, në planin administrativ... është bërë vjedhje? Ta mëroj? Në planin administrativ është shkelje e qartë e gjithë dispozitave. Në planin e përfitimit, apo jo, në planin e përfitimit, për mua, janë vjedhur lekët e sportit duke i quar në gjoja me letra, apo jo, në destinacion tjetër. Nëse ti imban 50% sportistit, që s'ke drejtë janë bashkë, dhe këto lek i përdorë për gjera tjera, qoftë edhe e jep shtetit, ti e ke vjedhur sportistin. Për mua e kam thënë trosh dhe tem, sportisti që i është mbajtur 50% që i bursës, është vjedhur. Nusë po themi ke marri, ke fund në qefi, ke vjedhur këto lek, sepse edhe sikur t'ja kështuar shtetit, ke përgabim. Ne këti shtetit duhet i marrim, nuk duhet i apim lek nga lek të sportistit. Dakord. Qëse si po bëdo unë një pytje timen, Ishe dhe me Vironin, se në ndohë që jatë natër misë forum. Mua më duk absurd dhe gjithë shka që po t'i gjoja nuk isha shumë në brëndësit situatës, por ajo që më s'kuptova ishte se si gjithë shka kam ndodhur nën hundën e ti dhe deri dje kanë qënë shumë mirë dhe vjedit kam ndodhur dhe dje, nuk është se ndodhën sot edhe... Për këtë arsye... Dhe unë zgjuam një ditë bukur, thamë, po abuzohet. Dëgjova,
Po, një farë përgjigje ka dhënë. Jo, një farë. Ai e pranoi që është fajtor deri diku, jo një farë, por ka përgjigje të plot. Sa jam treguar naiv. Sa ishte zoti i shtëpisë në kuptimin simbolik. Se kanë lënë ta bëjt zotin e shtëpisë, kanë thënë ti ai plak u rri aty në qoshe se me këto gjëra merremi ne. Po firmën e ka. Po firmën e ka vënë në mirë kuptim. Dhe për ato gjë do bëj përgjigje, ku s'po ashtu njëri. Edhe ai vetë sa këtë gjë fu. Sarvato, po më tjetëm, pra a i të pakëtën... Ndë të që ka mirë, pa ta një tregoj sinqerë, duhet hiki nga i pari... Po të pakëtën, sot që flasim, për mua, a i dhe një pjesë e komitetit që posunon ta reguloj këtë situatë, janë për të vlerësuar. Po që kjo nuk e përjashton nga përgjësia, pa tjetëm, si. Ok. Ti e titulari institucionet, si mund të thua shti, e kanë bërë ata dhe se kanë bërë. Dere vajzën se... Duke që se jemi të kokshi, thuhet që jeni në një proces gjyqësor me kryesin aktualet të kokshit. Për shpifje, nuk e di sa jeni ndjeni ju të kësaj. Ne jemi pak ndjeni, por nuk e di. Jo, mirë, në regullë, s'ka problem. Sepse kam thënë që kokshi vjetë sportistët, apo jo, vjetë sportistët, dhe them pak. Po, s'pas ke thënë shpifje. Po, e kam thënë atë kohë që nuk ishte shkuar, do më thënë, dhe kam thënë kokshi vjetë. Umlodhën këta që janë administrata, në tretimin e sekretarit, dhe thamë firmosur, këtu nja dy më thanë që nuk dim që kemi firmosur, dhe kanë quar, okej, nuk kam asë problem, do më thënë, po e thëmë prapër që do marë presidentin, dëshmitar, të thëmë, thujen që gjukacis, Me pak fjalë firmat atje Gerti u jep kanë qorra. Si sekretari, thot Vironi, jo sekretari. Duhet është histori për të ardhur keq, është qesharake, është turpshme, është katastrofë. Kjo që ndodhi me flamurin tonë. Kjo që ndodh me komitetin. Ti pastaj ke hallin e grumbullimeve për bamirësi. Kjo që ndodh me komitetin olimpik është një qelpsirlik shumë i madhë. Më falni për etikën, po duhet të fashitet një ore më parë dhe të marri zgjidhje, sepse është kishte kopa ndodhur që nga thyrje e kutive vite e vite më parë, po të paktën a ishte vetëm një moment në salë, kurse tani po kalohet në një batërdi që sharake që është e turpshme të dëgjosh dhe të vret veshin. Mirë, shkojmë pak tek pregja për ta mbyllur, Bujar. Me gjitha të një sekund, një minut, lutem, se kam një pytje interesante nga njërës që ta duan të mirën. E ke ndëruar ti postin e presidentit Komitetit Olimpik Shqili? E ke ndëruar apo e ndëron? Të ndodhë natën të shumull të ta mendosh, po si kur ti e munë? Jo, e kam thënë që mënyra për të kontribuar në sport është jesh pjesë e funksionimit sportit. Dhe për shumë arsye, bazuar, po unë kam iku nga Komiteti Olimpik në 2000-shin, sepse njerëzit që ishin bërë dikushin nga ish zëvendësministri Rizvan Olli, kur kandidoj për president, i futën në fikën më shpine, dhe unë në shimë proteste nuk shkova në do 3 mlete dhe më prejashtuan. Po. Ti e shantari i kokshit nuk është nëj pretendimin madhë ambicios, kush nuk është bërë, apo jo? Po, nuk besoj se është nëj dimension që më pengon për të bënë kontribut edhe më përqenë shumë të ebër që t'jem pjeset e utës, sepse për fatë mire, për fatë keqë, sot në Shqipëri përveç futbolit, gjithë sportet tjera janë të mbaruara në planin e funksionimit dhe po regulove futbolit. Dhe sa më mendoj duke respektuar modestin të ndë, që je shumë i mundur dhe meriton për parë litre bitës, sepse i lirë shumë i lodhur me punët veta. Me gjitha të, prap të dhe... Dhe meriton të adetoshti... Jemi në kone... Nuk kam kivin akses... Që e ngre topin? Dhe janë në fund... Nuk kam kivin akses në qeverisi shka... Qyti, që pyti, dy pytet e fundit, lutem, me që jemi këtu, dhe me që të kemi këtu, naturisht... Në fund kështë asolli atë pytet se jam kërë... Nuk ti them, burimi stregoj, një film shumë i rëndësishë, një gazetare në Amerikë bëri shumë vite burg, vetëm sa stregoj burimin. Problemi jo nuk ardhur nga pala që t'ka quar në gjyshja. Qështjat nga gazetarë, problemi është pas shumë vitesh të rikthye një dashurie madhe për presidentin e futbolit. Qiko, spari njerë, unë dëlloj pozicionet personale nga pozicionet institucionale. Sot jam drejtori një klubi, që është pjesë e federatës, dhe duhet të ruaj dhe të silem dhe të veprojt me federatën si një antari federatës. Dhe unë nuk jam nga ta që besoj që gjërat që duhet në thënë, gjërat kritikat vrejt duhet në thënë publik. Kur kam folur, nuk kam folur për presidentin, kam folur për federatën, kam folur për problematikat që ka federata, kam folur për faktin që unë mendoja që ishte fina më i mire se sa
duka për president, dhe kjo është e drejta ime, kam vlerësuar ato gjëra që kanë qenë për të vlerësuar, por natyrisht kam thënë që ka pasur vite... Por e lavdëruar? Ha? E ke lavdëruar? Kjo më duke si... Tani do më shumë të të përgjësit të shparë. Nëse Alu dohet për një të shmim që... I ka dhe një të shmim si... Shmim i Universitetin Marin Barletit. Jo, e para punës... I ka dhe një shmimin që të vodhi mandatin e mandatin konstitutiv? Nuk kanë. Që shka në që? Po është e i personal... Gjo, një sekund. Jo, vashëm. A të manipuluan... A ti dole në të akomit e fitove? Jo, nuk manipuluan. Ta vot, i vodhi mandatin? Jo, për nuk është shumë. U qua një listë e thanë, unë dua këta, që si isha unë, normal. Për që është kjo? Kjo është lobim, që u e duke shumë e vjetë. Po kështu e qua i unë, që i lobim është. Pa dole, përse, ti u votove? Ti mora votat? Jo, si kësha marrë votat. Mora votat, se s'kisha... Me gjithë është e kështë e lobim, kështë e lobim e duhar. Tjetër që u thaj që nuk do lobot e pas të e u lobua, pa ama, nuk është, unë nuk di, tjetë mjetë më mërë, kjo është të shtë tjetë. Mos është lidhur kjo afrim, bashkë në gjitur, bedhe, kjo afrim, le themi, relatat në gjitura dhe nuk është ma i hendek për kundra zi. A mi, mami, nuk them që bën jetë sociale. Këto relatat të në gjitura, mos kanë të bëjnë me faktin një dëshire të ndë për çkuar në Komitetin Ekzekutiv Futbolit? Jo, nuk kam, shiko, do më thënë, e para punës nuk e qua e këshu, si tu është skandal nëse do pretendoja. E dyta, të thash arsujen zyrtare, dresa arsujat, do më thënë, arsujat tjetër të thash është kjo, do më që në fund fare, unë e kam kuptuar që nëse duham të kontribojmë, apo jo, është komod dalësh edhe të shash për valë, është më mirë të ishtë të ofrosh bashkëpunime, të është hajtë se për duke kontribuar për të utën, majsa mundëm, apo jo, të utë është pjesë e ligës, edhe aty mund të kontribojmë që modeli të përdojt edhe për klubet e tjera, klubet shqiptare, nuk kam probleme vetëm me fushat, nuk kam probleme vetëm me ekipet, kam probleme edhe me organizimin e bronë, që duhet t'jenë më mirë. Kush duhet të ndjejë frikën në federatë? Po që, për që duhet të ndjejë frikën? Kush duhet të ndjejë frikën metaforike në thonjë zanë? Frikën? Frikën për të kontribuar që të regulohet futbolin? Ka kush këtë frikë? Frikën? Unë besoj që... E thash në kontekst tjetër. E thash në kontekst tjetër. Frikën, me që... Me afrimin e shytit. Frikën, mos e nga thua e taftoj debat. Nëse do një përgjigje, frikën në federat... Ja, Salvador, Salvador... Frikën në federat, duhet të ndjej. Ajo kategori që unë nuk besoj që është në federat, që nuk do që klubet janë mirë, që nuk do që sportit futbolit të ketë më tërë para, që nuk do që futbolit të uta apo dikush tjetër të ketë në mërdhënje sa më konstruktive me bashkin, me ambjente dhe tja tja. Nëse ka tilë në federatë, të kemë frikën. Po usë përësë se ka, se po njëse ka tilë, pasaj kotë që janë federatë, se federatë duhet tjene ata që duan zhulloj sportë. Shkurt, se do shkujtë e bujarë i për më vjërat. Falemderit, qyti, falemderit, po. Falemderit, ju. Jo, thash bujarë, pyta bujarën, se them, thash e pjesë federatë zë johë, thës jam, sepse është pjesë organet përmvarëra. Unë më ndër që e ngarkove shytin, se unë dhe i lodhe. Jo, nuk e lodhe. Sepse shytin e kemi për Komitetin Olimpik, jo ke federata futbolit. E pyta pra për Komitetin një, tha s'kam ambicje. Jo, për Komitetin Olimpik, po. Për Presidenti Komitetin Olimpik? Jo, nuk besoj se jam adapti. Po, nëse do më thonë në antar Komiteti, duke parë qarë Komiteti mund zhidhët, mund them po. Unë mendoj se i adapti, unë mendoj se ju e mëritoni. Falemderit, kam... Në qenë zëzë minisa shumë suksesëm, apo jo, sekretari përgjishëm i se këtë i këtë drejtuar. Oke, mirë. Dhe mendoj që i e pundërit. Jam duke drejtuar një shkollë të rëndësishme që është Barletë dhe mjafton ajo në ambicit e mija profesionale. Si do qofë në i moment më të qetë, duke parë precedentin... Si jam partizan e momentet qëta, mua më përqet e momentet e agjituar. Jo, një moment më të qëtë, në të mbaroj që të të kuptosh. Një moment më të qëtë, mbasi të kënë kaluar ujrat, do mendonit një medalje edhe për Stavrin, për kontributin në sport. Është bërë drejtor, është bërë doktor shkencës në menagjim. Më medalje se kajsh, nuk di që mund t'je. Medalje vlerësim për kontributë në spartë. Me gjithë to që ka bërë për 20 vjetë, ka marrë doktor për menagjim. Më tërë se kajsh, nuk di që mund t'je bërë. E ka dhënë Universiteti Sportë. Bujar, mirë, Klevis, lutem edhim pak momentet ku është gjykuar sot të takimi Barcelona-Atletico Madrid. Bujar, nuk i ka parë, po i shofim në ekranin në Red Walli, atere. Ky është momenti për 11 metër, momenti 11 metër normalisht që nuk ka diskutim, momenti që... Është e pastër fare. E pastër fare, shkojmë të krasti tjetër, Klevis. Një para kësa. Dhe përkomtarët, kjo. Trajnishe, kjo. Atere, ky është golli anulluar. Bujar, shofim gollin anulluar. Shofim gollin anulluar që janë tërbuar katalanasit për 3-1. Ky është golli.
Një sekond. Kësh anulluar goli? Jo, jo, kanë nxjerrë Enzori, vijën e Vari, Enzori vijën që i ka e mban në lojë ky. Me dora, me dora, dora po. Më përpara është Suarez që nuk merr fjalë. Dora tani. S'më fjalë fare. Jo, jo, jo. Dora. Ja kush viza? Ja, ja, aty. Ja, çka ja, është po, po shkë. Bujar? Jo, bujar është ja ti është. Ma, to vjen ikën ai. O. Është Vitalin se po. Pozicioni, pozicioni është vëmë për Vidal, që ka, bravo. Vidal, ka marr topin, jo për jo për. Po Vidal nuk është sponsor ashtoje. Vidal në full screen, lutem, në full screen. Vidal nuk është sponsor ashtoje, Bujar, shife. Dorë i vjen kuqja burça. E mban këtu në mes me dorën, shife. Çu i ke parë ato Partizanit ti? Po. Ora ishte via kuqja nga ato vari ato. Çfarë çan? Zire, çan. Ja, si me kuqja, ku e kuqja këtu mes që mban. Është via kuqje. Ky mes më Bujar. Tani ky mes ta mban. Ka dorën ai. Ora ka gjetur vari vjen me kuqja më burta shumë. Çfarë po flet? Nuk është sponsor ashtoje. Vari s'bën. Bë nuk bën për mua. Për mua nuk bën. Kemi as mendim, shiko. Po, po, po ty. Se si mos hym kemi se te pjesa është vari është vari. Por jam në shumë raste vari ka ndihmuar dhe ka qenë shumë objektiv. Pavarësisht se ka dhe problemet e veta, cilat nuk janë nxjerr objekt për diskutuar. Kuqe bazhu, kuqe blu, domethënë ky është përpara ti. Unë kisha pyetjen Dora, se është një Dora aty atë ditë. Atë po them pra. Dora, quhet? Dora jo. Është offside. Quhet Dora. Offside. Edhe unë jam i mendimit që ai atje është ndaj. Vidal është pozicion, po. Nëse edhe është anulluar me drejtë. Nëse ajo është ku është nisur fjala. Është në momentin. Ja, si ka dalë ne diskutojmë 3 metra me teknologjinë, do të thotë syri një dor. Po tani ai që ka vendosur vërtetë do të bëjë si me ai më shumë në rregull. Nëse ndonjë gjë në rregull, pse ka mundësi? Po sepse sensacioni po shoh në bazën e Vidalit. Po mi, ai që fare na një dor. Mi ti kupton se ai person që është aty si ke vizë. Mbajnë pak stil vetëm tek momenti. Teknologjia për këtë rast po është vizë, ke vizë. Po kur ta nxjerrë rastin e varrit. Po llogarisim centimetra tash. Po unë po mundon të sqaroj, por a ka mundësi minuta tani? Në momentin që varri ja do jap tani vizën, po Vidali i ka dy këmbët brenda vizës. Po supin e ka. Është me trupin. Nuk qiu supes dora. Është me trupin, jo dora, është me trupin, jo dora. Dora, është trupi, është koka. Është koka dhe shpatullë është më para. Lutëm, bëjarë. Po është pra. Ja ku i ke, edhe po si. O, 90% lojtari nuk është. Salvador. Po s'ka lidhje me përfshirje. Po doli via kuqe blu, domethënë që është lojtari i Barcelonës përpara. Po të kishte dalë Bardhe, kuq do ishte lojtari kësaj këtu e mbyll ajo. Atë e mbyll tash edhe. Unë mendoj që këtu ka patur drejt për anullimin e golit. Ka patur drejt. Goli pa rregull. Gjithë Barcelona është në rregull. Mesit jam. Po vazhdo, kam një pyetje për Çaçan, kam një pyetje. Po ta lënë gol. Çfarë do thoshe? Gol. Kur janë raste të diskutuar. Po ta përgjigjë ti do të thosh, po ta lënë gol. Do thosh gol. Edhe ja. Edhe ja ta shpjegoj tash mesazh, bujar. A do ta shpjegoj? Jo, jo. Po shpjegoj një minutë vetëm. Ai pe atë topin dorë të gjithë ata ta shohin tani se s'e kanë parë. Po ta shpjegoj këtë problemin që si është kur është rasti dyshim. Në momentet kur nuk ka qenë vari, në rastet pa kishte var, asistenti ku kishte raste dyshimta duhet të lejojë vazhdimin e lojës. Pra, mas kësaj, o fut sistemi, dhe kur futet sistemi, do të merret vendimin në bazë të asaj që shikohet personi që është atje adapt për këtë punë. Prandaj nuk është kur është e diskutueshëm që duhet ta lejojmë vazhdimin. Nuk është më. Adaptin ai jep sinjali për vendimin e emergjistarit. Të varri. Ai varri është i thot për vendimin e emergjistarit. Vendimin e emergjistarit sepse ai është në fushë, natyrisht ai është në fushë, por nuk si do të gjykojë ai? Tani janë ndryshuar dhe nuk ti ke vërë që nuk shkojnë më fare për ta pa atë ekranin. Edhe direkt çka i thot ai vazhdon se shepa çitej. Po ne 100% ky rast për interpretim, kjo do mund po interpretuam. Tani e kanë interpretuar apo është bërë mirë shumë i saktë. Janë dhori kompjuter. Është rasti tjetër. Me ka këtë kishim fiksuar vetëm. Jo, nuk e vëmë vetëm çepën. Kishim fiksuar këtë. Problemi është që pak në lexova edhe nëpër portale të ndryshme të huaja që është ka pasur një polemik të madhe për këtë rast, por vari ka përcaktuar qartë. Okej, në kufit milimetrik, por Barcelona do kalonte një tjetër rezultat me 3-1-shin. Do të jetë një Real Atletico Madrid, ne do ta mbyllim për këtë mbrëmje, Salvador, na duhet të çfarë vendi doli sipërfundi apo? Jo, i treti. Jo, unë mendoj kështu. Po. Që në vend bashkëtani
në vend dy tani përsëri dhe në vend tre shyti. A fituar sonde absolutisht. Po për Charles Pitt vetëm se morë vesh për medaljen. Jo, jo, për medaljen se shyto pas e bën një pas e bën një veprim antisportiv. Pse? Më thënë drejt, po pse që kemë medalje? Nuk, okay, mirë. Rim do tani, rim se nuk do të diskutojmë më. Salvador Kaça ishte antar i komitetit ekzekutiv, të gjithë në stadium për kauzën, për të mbledhur paratë, sepse diskutuam faktin e një liste të gatuar në mënyrë qesharake, jo të mirë, duke lënë shumë qefmbetje krejtësisht pa nevojshme dhe ku pragmatizmi i institucionit nuk duhet ishte kaq i butë, dhe duhet kishte ndërhyrë për të korrigjuar disa gjëra në mënyrë që feedbacku i opinionit mos ishte kaq i ashpër. Kjo në mënyrën dhe i mesazh për evente të tjera, pasi eksperjenca është nul nga ana e organizatorëve, sepse fakti tregoi që lista e tillë ishte. Ertan Shyti, faleminderit. Faleminderit juve. Për prezencën në studio Elton Marini. Faleminderit. Dritan, faleminderit i dashur. Si tifoz i Milanit, do keni kohë edhe ju të dini. Edhe i Milanit, edhe i Milanit. Do lajmin në fundit, ha. I Milanit. Po. Në fund të marsit në bëdhet marveshja dhe e brenda Arnauti. Presidenti Luis Vitonit. Ben Milani. Prezident, e kemi thënë që e kemi thënë që në dhjetor. Dhe lajmi bombë është që vjen. O Messi Guardiola. Do vishën bukur. Do vishën. O Messi Guardiola do të Milani. O Klopp Mbappé vjen te Milani. Klopp Mbappé. Reali është vënë me bukë në trast. Po them. Okej, mirë, bujar pleqja. Si për erë, grandios, natyrisht edhe sot e vuri nuk e kisha menduar kur, nuk ta mendoja kur, por ja pra që filloi edhe 2020 atill që do vinte Salvador Kaçaj në fitimin e debatit, nuk isha menduar. Bujar prej në studio, kaq për këtë mbrëmje, së bashku me Angel lëm takim të hënën në orarin tonë të ri. Në orarin tonë të ri që nga sot e deri në përfundim sezonit do të jemi në orën 22:30. Të hënën në 22:30, miru pafshim, kokë shtëmbar. Ta.